Mirëmbrëma nga Ditari orës 19 në A2 CNN, pas pak do të ndiqni. Papunësi dhe vështërsi ekonomike për shumë familje shqiptare që prej 13 marsit kur nisën masat shërënguese për koronavirusin. Paga e luftës shkon për të papunët e biznesit të vogël, por përjashtohen punonjësit në të zezë. Shkon në 383 numri të infektuarve me COVID-19 në vend, por në 24 orë janë shënuar vetëm 6 raste të reja në 182 persona të testuar. Numri të shëruarve shkoi në 131, ndërkohë që viktimat në vend janë 22. Komiteti i ekspertëve deklaron se strategjia e testimeve po funksionon dhe nuk do të ketë ndryshim. Qëndrimi erdhi pas debatit mes mazhorancës dhe opozitës për numrin e pak të testeve në vend. Zonja dhe zotri, mirëmbrëma, ju përshëndes nga ky transmetimi drejt për drejt në ekranin e A2 CNN, edhe në Ditarin Special të mbrëmjes së sotme do të kemi raportime që vijnë nga tereni, biseda mbi aktualitetin në vend, rajon dhe botë dhe përmbledhje informative për tema si këto. Në Britani shënohen mbi 700 viktima në 24 orë, ndërsa të prekurit janë mbi 55.000. Kryeministri britanik Boris Johnson vijon të jetë në terapi intensive. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës shënohen mbi 1100 viktima në 24 orët e fundit, duke shënuar numrin më të lartë të personave që humbin jetën nga COVID-19. Spanja dhe Franca humbasin tashmë edhe përmirësimin e ditëve të kaluara duke shënuar përkeqësi. Të nderuar shikues, si rëndom me përditësimin e të dhënave në raport me COVID-19 në vend, do ta nisim edhe këtë hapësirë informative. Shqipëria ka shënuar sot numrin më të ulët të rasteve të reja që nga përhapja e epidemisë në vend. Nga 182 të testuar në 24 orët e fundit, vetëm 6 persona kanë rezultuar pozitiv. Harta e të prekurve nga COVID-19 megjithatë zgjerohet tashmë edhe në Tiranë, Elbasan e Korçë, ndërkohë numri i viktimave mbetet 22, ndërsa ai të shëruarve raportohet të ketë shkuar në 131 persona. Ndërkohë në të gjithë botën numri i viktimave ka arritur në mbi 78.000, ndërsa të prekurit janë mbi 1.383.000 në rritje. Të shëruarit në nivel global kanë arritur shifrën e 297.000. Megjithatë ne do të shohim për qytete, duke parë Tiranën, e cila kryesonte me 181 raste, e cila mbetet me numrin më të lartë të prekurve me COVID-19, për të vazhduar me Durrësin, i cili shënon 38 të prekur, nga të cilët 3 janë viktima. Rogozhina ka 4 të prekur me COVID-19, Lushnja ka 5 dhe 1 ndërta është viktim, qyteti i Fierit shënon 26 të prekur, Elbasani ka 11 të prekur me COVID-19, qyteti i Kavajës ka 8, nga të cilët 2 rezultojnë viktima të kësaj pandemie, Korça numëron 17 të prekur deri në momentin që ne flasim, qyteti i Vlorës ka 5 të prekur, 1 prej tyre është viktim, ndërkohë Shkodra tashmë ka mbetur në shifrën e 44 të prekurve me COVID-19, 1 viktim deri në momentin që flasim. Lezhë ka të evidentuara 14 raste, qyteti i Beratit 2, Hasi ka 12, nga të cilët 1 është viktim, Kruja ka 5 të prekur, Tropoja ka ende 4, Puka 4 dhe në Mirdit janë të rezultuar 3 deri në momentin që flasim, se shifra nuk kanë ndryshuar në orët e fundit. Megjithatë, gjatë përditësimit të dhënave të sotme, shefja për sëmundjet infektive në Institutin e Shëndetit Publik, Silva Bino, deklaroi se vijon hetimi epidemiologjik për ndërprerjen e transmetimit, ndërsa u bëri apel qytetarëve të respektojnë masat. Fillimi i javës së 5 që nga përhapja e epidemisë shënon një ulje të ndjeshme të rasteve të reja me COVID-19. Nga testimet e kryera 24 orët e fundit, tek 182 persona të dyshuar, vetëm 6 kanë rezultuar pozitiv. Për drejtoreshën e sëmundjeve infektive në Institutin e Shëndetit Publik, ky është tregues i funksionimit të mirë të gjurmimit të rasteve. 4 gjenden në Tiranë, 1 në Elbasan dhe 1 në Korçë.
Kjo e qonë numrin e personave të testuar në 2753 dhe nga të cilët janë identifikuar si COVID-19 pozitiv 383 raste. Tirana ka numrin më të lartë të personave të prekur dhe vatrave të infekcionit. Binos sqaron se përhapja e virusit është bërë përmes kontakteve dhe lëvizjeve familjare. Mes të prekurve ka fëmijë dhe gra shtatzëna. Kemi pasur gra shtatzëna të prekura me Covid dhe gjendja e tyre shëndetësore ka qenë e mirë, pra nuk kemi parë forma të rënda apo të mesme të sëmundjes. Kryesisht kanë qenë të gjitha forma të lehta. Edhe për fëmijët kemi pasur forma të lehta ose asimptomatik dhe janë gjurmuar si persona kontakti, jo si persona që kanë pasur shenja të sëmundjes dhe kemi të shëruar. Ministria e Shëndetësisë po shikon mundësinë e aplikimit të një analize të re për diagnostikimin më të mirë të sëmundjes, ndërsa testimi për imunitetin e popullatës ndaj COVID-19 do të jetë një proces i mëvonshëm. Do të aplikohet një test i ri, po jo për personat imun, do të aplikohet një test i ri në ndihmë të diagnozës, i cili është një test i ri, serologjik, dhe që ndihmon më mirë diagnozën e sëmundjes. Për sa i përket matjes së imunitetit në popullat, apo sa popullata është e mbrojtur, kjo po planifikohet dhe do të kryhet sapo testet të tilla të jenë gati. Ndërkohë në 2 spitalet Covid në Tiranë po marrin trajtim 74 pacient, ku 11 janë në terapi intensive. Presidenti Meta ishte sot në Shkodër, ku theksoi se përmes bashkëpunimit edhe nga qytetarët është e mundur të ndërpritet përhapja e virusit. Ai kërkoi më shumë përgjegjësi nga të gjithë si e vetmja mënyrë për të dalë sa më shpejt nga kjo situatë. Shkodra ishte një nga vatrat e fundit që regjistroi shpërthim të prekurve nga COVID-19, arsye për të cilën presidenti Meta vizitoi qytetin, duke takuar autoritetet vendore, nga prefekti te kryetaria e bashkisë. Kreu i shtetit vlerësoi bashkëpunimin si në nivel qendror ashtu edhe lokal. Janë të gjitha mundësitë për ta menaxhuar në mënyrë më të mirë të mundshme këtë krizë, këtë pandemi, dhe padyshim që këtu është shumë i rëndësishëm edhe bashkëpunimi të gjithë qytetarëve në respektimin e të gjitha kufizimeve. Meta i bëri apel qytetarisë shkodrane për më shumë përgjegjësi në respektimin e udhëzimeve të autoriteteve. Nuk është turp të kesh COVID-19, është turp të jesh i pakujdesshëm dhe t'u transmetosh njerëzve të tjerë, të familjes, fëmijëve, miqve, edhe të gjithëve me radhë. Por unë besoj se jemi në rrugën e duhur të përmirësimit të situatës. Presidenti shprehu bindjen se përmes gjurmimit efikas të gjitha rasteve dhe testimit të tyre, do të arrihet të ndërpritet zinxhiri përhapjes së virusit. Por përkundrazi të kemi një shërim të gjithë personave të prekur dhe të gjitha vatrave të krijuara deri tani. Besoj shumë në bashkëpunimet të gjithë. Sa më shumë të bashkëpunojmë, aq më efikas, më suksesshëm do të jemi dhe aq më shpejt do t'i rikthehemi jetës së normale. Edhe presidenti dha shembullin duke hequr dorë nga ceremoniali i shtrëngimit të duarve. Rritja e numrit të personave të infektuar me COVID-19 në qytetin e Elbasanit po bëhet një fenomen shqetësues. Kjo edhe për faktin që rasti më i fundit i konfirmuar rezulton pronari një lokali pranë gjykatës së Rrethit, që dyshohet se ka punuar në fshehtësi edhe gjatë periudhës së izolimit. Ditët e fundit, qyteti i Elbasanit po shënon raste në rritje të personave të infektuar me COVID-19, duke quar në 11 numrin e personave të konfirmuar. Rasti më i fundit duket se ka alarmuar jo vetëm shërbimin rajonal të shëndetit publik në këtë qytet, por edhe banorët e zonës, pasi bëhet fjalë për pronarin e një lokali në afërsi të gjykatës së Rrethit të Elbasanit. Ky lokal dyshohet se mund të ketë punuar edhe pas vendosjes së karantinës, duke shërbyer kafe për banorët e lagjes dhe institucionet që ndodhen pranë. Ndodhem në lagjen 5 Maj, ku pas shpinësime ndodhet gjykata dhe prokuroria e Rrethit gjyqësor në qytetin e Elbasanit, fare pranë biznesit i cili operonte në mënyrë të fshehtë,
ku pronari 46 vjeçar është prekur me COVID-19. Banorët e kësaj lagje më kanë thënë se ka patur raste kur brenda ambienteve të lokalit kanë gjetur nga 2 deri në 3 persona, të cilët konsumonin kafe, duke rritur kështu edhe rrezikun e mundshëm të prekjes ndaj COVID-19. Ndërkohë Bashkia e Elbasanit ka vendosur pikat portokalli pranë institucioneve për të respektuar distancimin social, ndërsa policia bashkiake monitoron pikat më problematike ku mund të grumbullohen njerëz, si pranë bankave, filialeve të postës dhe tregjet e qytetit. Ndërsa qyteti i Kukësit është një nga të paktët qytete në vend që ende nuk kanë shënuar asnjë rast infektimi me COVID-19, por me sa duket, ky fakt ka bërë që qytetarët të ulin vigjilencën dhe të shpërfillin masat dhe rregullat e pandemisë botërore, duke dalë dhe populluar rrugët e qytetit. Pas fundjavës së kaluar thuajse në izolim të plot, në këtë fillimjavë qytetarët në Kukës kanë populluar rrugët e qytetit, ndryshe nga ditët e tjera të karantinës ku kishte më pak lëvizje. Siç duket edhe nga pamjet, të shumë kanë qenë ata që kanë lëvizur në rrugë, ndërkohë që në banka pati dhe grumbullime dhe mos respektim të distancës dhe masave mbrojtëse. Nuk munguan as pensionistët, të cilët në pamundësi për të kryer pagesat nga ndonjë afërm i tyre, kanë dalë vetë në rrugë. Po erdha për me dhënë numrin për me ardhur të shtëpia. Pagu dritat, duhet me i pagu se për në ryshe thot presim dritat, që me bërë. S'ka ma si pjesar këtë të familjes, jam plak e plak. Me që u plakën aja sën hece, du të marrë me pagura. Shku me marrë pensionin, më. Vjen shpi, po s'ka. Asat në umë, asat ndes. Unë nuk di me quba se senësh. Di më përshje shoft një ati. Deri më tani, qyteti Kukësit nuk ka konfirmuar asnjë rast me koronavirus, por ky fakt nuk duhet të çojë në injorimin e rregullave të izolimit, pasi fakti ka treguar se grumbullimet mund të përhapin shumë shpejt virusin e ri. Izolimi për shkak të pandemisë koronavirusit ka sjellë shqetësime tek e gjithë popullata, por më në vështirësi janë padyshim familjet në nevojë. Nga paga e luftës do të përfitojnë personat që kanë dalë pa punë nga bizneset, por asgjë nuk do të përfitohet nga ata që kanë punuar në zezë. Pavarësisht nismave anti-informalitet të qeverisë ndër vite, sipas Fondit Monetar Ndërkombëtar, ata kapin shifrën e 36%-ve. Këto ditë të fatkeqësisë natyrore, kryeministri po bën thirrje të denoncojnë edhe punëdhënësit e tyre. Turizmi dhe fasonët janë dy industritë e para që kanë njoftuar se kanë filluar pushimet nga puna për shkak të situatës së koronavirusit dhe mungesës së mbështetjes nga qeveria. Nga 1 prilli, bizneset në vështirësi kanë filluar të largojnë nga listë pagesat punonjësit, të cilët do të deklarohen si të papunë dhe në fund të muajit duhet të trajtohen me pagesa nga buxheti i shtetit. Këtë javë qeveria shqiptare do të shikojë bumin e punonjësve të dalë nga sigurimet shoqërore, që kjo do të përkthehet pastaj që të gjithë do të drejtohen tek ndihma sociale. Nga data 1 prilli në vazhdim, duhet të jenë strukturat shtetërore ato që duhet të mbajnë përgjegjësi apo të dalin në krah gjithë punonjësve tanë. Ndërkohë, kompani të tjera kanë njoftuar punonjësit se do të bëjnë ulje të pagave deri në kapërcimin e situatës. Por më e vështirë gjendja është për të gjithë ata që punojnë në të zezë. Qeveria do t'i kompensojë me pagën minimale për 26.000 lekësh, vetëm nëse denoncojnë punëdhënësin e tyre. Tani, nëse ti punon në zezë në një kompani në ndërmarrje, denonco më vëlla ato që t'ka mbajtur në zezë, ne do bëjmë verifikimin dhe thjesht dhe vetëm do t'i kërkojmë që të regjistrojë dhe të t'japi atë që të takon. Informaliteti është sot aleati i armikut. Informaliteti. Nëpërmjet një oferte të tillë, kryeministri synon të formalizojë tregun e punës, gjë që nuk e bëri dot me nismën anti-informalitet, e ndërmarrë fillimisht në shtator të 2015-s e më pas edhe në 2019-ën. Sipas një raporti të Fondit Monetar Ndërkombëtar, informaliteti në tregun e punës në Shqipëri vlerësohet në masën 36%. Por ndërkohë një pjesë e bizneseve kanë filluar pushimet nga puna, fakti konfirmuar tashmë edhe nga drejtoria e tatimeve. Ekspertët deklarojnë se pushimet nga puna do të përkthehen në kosto të larta për buxhetin e shtetit, ndërsa apelojnë për masa të menjëhershme për të gjitha kategoritë e bizneseve.
Largimet nga puna i konfirmon edhe drejtoria e përgjithshme e tatimeve. Burime nga ky institucion bëjnë të ditur se ka pasur tendencë për largime, ashtu si edhe për punësime të reja në disa industri që sot janë të hapura. Por sipas legjislacionit në fuqi, kompanitë kanë afat deri më 10 prill për të njoftuar heqjen dhe vendosjen e punonjësve të rinj për muajin mars. Kjo do të thotë se duhen edhe pak ditë për të kuptuar realisht efektet e para të krizës së koronavirusit në ekonomi, ndërkaq që ekspertët japin alarmin për kostot që duhet të përballojë buxheti dhe që janë të trefishta. Buxheti shteti do të preket në dy drejtimet e para, që është e para pagesa e papunësisë, që nuk është pak, vërtet është 50% e pagesës minimale, por nëse rritet numri, sigurisht do të jetë më e lartë, dhe mos harrojmë që të ardhët e ISSH-s përsëri do mbulohen, më parë mbuloheshin nga bet personat, tash do të mbulohen nga shteti. Pra është një kosto e dyfisht për shtetin, që një pagesë 50% e pagesës minimale është shumë pak. Do të thotë që do bjeri konsumi. Konsumi do të thotë që do të ulet tregtia me shumicën e pakisë, pra do të ulen dhe fitimet e firmave të ndryshme. Nuk dihet që këto probleme që do vinë tani me këtë papunësi në rritje, sa kohë do duhet pas normalizimit që të kthejnë ekonominë në të njëjtin pozicion ose në të njëjtën situatë siç ishte. Ndikimi që kanë në ekonomi është shumë i madh, ndikimi që kanë në papunësi në momentin që do reduktojnë numrin e të punësuarve do jetë shumë i madh. Ekspertët rekomandojnë që të merren masa mbështetëse dhe ndihmuese për të gjitha kategoritë e biznesit, veçanërisht për bizneset e mëdha, si kontribuesit kryesorë në punësim dhe në rritjen ekonomike. Prokurimet publike që zhvillohen në kuadër të procesit të rindërtimi do të vijojnë normalisht procedurat. Përmes një njoftimi zyrtar, Agjencia e Prokurimit Publik ka sqaruar vendimin e marrë pak ditë më parë për pezullimin e tenderave për një periudhë të pacaktuar. Tashmë autoritetet kontraktore përveç procedurave të prokurimit për mbulimin e nevojave të dala në kuadër të situatës së shkaktuar nga pandemia COVID-19 do të vijojnë punën edhe për shpallje të reja, të cilat lidhen me tërmetin e 26 nëntorit, si dhe ato për shërbime të cilat lidhen me komunitetin. Kjo nisur nga domosdoshmëria e nevojave të krijuara nga kjo fatkeqësi natyrore, ku mijëra qytetar humbën banesat e tyre. Më herët edhe Ministri i Shtetit për rindërtimin Arben Ametaj ka deklaruar se procesi i rindërtimit nuk do të ndalet, pavarësisht situatës emergjente të krijuar nga COVID-19 në vend. Ndërsa Partia Demokratike vijoi edhe sot i kërkoi qeverisë të bëjë publike tenderat e shpallur sekret shtetror për përballimin e situatës së krijuar nga COVID-19. Enkelejda Libejaj deklaroi se përfituesit e tenderave janë kompani pa eksperiencë. Sipas tij, blerja e pajisjeve mjekësore është besuar një kompanie antenash televizive. Këto tendera nuk kanë asnjë lloj lidhje me sigurinë kombëtare. Blerja e mjeteve mbrojtëse për mjekët, pasi u zbulua skandali maskave të skaduar, e aparateve respirator dhe e kiteve për testim gati një muaj pas identifikimit të rastit parë me COVID-19, është bërë me procedurë sekrete. Duket e pabesueshme, por me procedurë sekret shtetëror është bërë madje edhe tenderi për trajtimin e mbetjeve spitalore. Pse janë klasifikuar sekret shtetëror këto tendera? Çfarë fshihet pas tyre? Në vend që të bëjë transparencë, qeveria hesht. Njësoj, si në rastin e kompanisë maqedonaseve të kompjuterave, e cila mori tenderin e ushqimit në Ministrisë së Mbrojtjes, edhe në tenderin e klasifikuar sekret të Ministrisë së Shëndetësisë, ka fituar një kompani antenash televizive. TBS 96 është e njëjta kompani që o përdor për shitjen e dekoderave për qytetarët me përkrahje sociale dhe që vetëm para pak kohësh ka shtuar si aktivitet të saj materialet dhe pajisjet mjekësore. Emergjenca civile do të kenë në dispozicion 6 autoambulanca të reja të ardhura nga Turqia si pjesë e një granti për forcat tona të armatosura. Ministra Xhaçka shpjegoi se ato do të ndihmojnë edhe spitalin e traumës. Në komandën mbështetëse të forcave të armatosura mbërriten 6 autoambulancat e para nga Turqia, pjesë e grantit që qeveria e Ankaras ka akorduar për Ministrinë e Mbrojtjes në Shqipëri. Ministri Olta Xhashka nënvizoi se këto mjete janë të pajisura me të gjitha nevojat e urgjencës lëvizëse. Janë të mirë pajisura me të gjitha elementët, teknologjinë, pajisjet e duhura që nga respiratorët
për rrugët e frymarrjes, te kompletimi me kompletet e imobilizimit për frakturat, aparatet ORL dhe gjithë mjetet e tjera të mjekimit të ndihmës shpejt, që sot këto autoambulanca do të jenë pjesë operacionale e forcave të armatosura në kuadër të emergjencave civile, por ato në rast nevoje do t'ja tashohen, siç e tham, edhe spitalit të traumës për përballimin e nevojave urgjente në rastin e aksidenteve apo urgjencave të tjera mjekësore. Këto autoambulanca, shpjegoi Xhaçka, janë pjesë e projektit për modernizimin e emergjencave civile. Po japim fund një tradite 30 vjeçare të mos investuarit në forcimin e kapaciteteve reaguese të shtetit në rastin e emergjencave civile, veçanërisht duke pasur parasysh që jemi një ndër vendet më të rrezikuara për fatkeqësive natyrore dhe emergjencave në përgjithësi. Në krye të pak muajve, edhe fal kësaj mbështetjeje të vyer nga qeveria turke, emergjencat civile do të kenë një fytyrë të re, një fuqi reaguese krejt të re. Ky transformim do të vijojë, theksoi ministria, me mbërritjen brenda pak javësh pranë komandës mbështetëse edhe të qindra uniformave, çadrave dhe pajisjeve për operacionet e emergjencave civile. Por deputetët e Kuvendit të Shqipërisë do e thyen karantinën dhe pritet të mblidhen javën e ardhshme për të votuar në seancë plenare aktet ligjore, të cilat kanë miratuar së fundmi në mbledhjet e komisioneve të zhvilluara online. Burimet e A2CNN thanë se aktualisht në Kuvend po diskutohet për hapësirën ku do të zhvillohet seanca me qëllim ruajtjen e distancës mes deputetëve, gjë që nuk duket se mund sigurohet në hapësirën e sallës plenare. Në këtë seancë deputetët do duhet të shprehen me votë për aktet normative të ndërmarra nga qeveria për të përballuar situatën e krijuar nga Covid-19, si dhe 2 dekretet e presidentit Meta, që ktheu për rishikim ligjin anti-KÇK dhe atë për pronat. Këto 2 dekrete u rrëzuan sot në Komisionin e Ligjeve nga majoranca socialiste, të cilës ju bashkuan edhe disa opozitarë. Në kushtet e një pandemie me shpalljen e gjendjes së fatkeqësisë natyrore, ku gjithçka ka ngrirë, përfshirë këtu edhe aktivitetin e bizneseve, individëve e institucioneve, gjithashtu qeveria shqiptare u detyrua të dilte me versionin e paketës financiare 2, ku presupozohet që një plan masesh ekonomike do të zbusin situatën aktuale në raport me burimet financiare, tashmë të diskutueshme për këdo. Impaktin aktual, pezullimin e aseteve financiare të një pjesë të konsiderueshme. E për më tepër i duhet mendonte për atë që vjen pas, post pandemin, që ekspertizat tashmë e quan korona ekonomi, për të treguar masën e rrezikut që i kanoset vendit pas kësaj. Ministri për indërtimin i vendosur nga kryeministri edhe si protagonisti i përgjigjes për hartimin e kësaj pakete, zoti Albena Metaj, na e bën më të qartë ndarjen e kategorive, përfituesit dhe lehtësirat që ata do të kenë. Zoti Metaj është në një komunikim të drejtë për drejtë me A2. Mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mirëmbrëma. Zoti Metaj, kur prezantuat paketën financiare, 2 folët për 3 shtylla kryesore të cilat përbëjnë këtë strukturë: biznesi i vogël, familjet e ndihmës ekonomike dhe pagesa e papunësisë. Të përpiqemi të japim një shpjegim sqarues. Çfarë përfituesi është biznesi i vogël sot? Biznesi i vogël ishte dhe është dhe do të ngelet deri në fund të pandemisë në qendër të vëmendjes së qeverisë, si pjesë e parimit tashmë global, por që kryeministri dhe qeveria e ka bërë të vetën fokus tek njerëzit në nevojë. Pra, shtylla e parë e luftës kundër pandemisë globalisht është fokusi tek njerëzit në nevojë, dhe tek njerëzit në nevojë janë biznesi i vogël, që është kryesisht i vetpunësuar ose i punësuar në atë gamë që ne i referohemi teknikisht biznesi vogël 0 me qarkullim 0 deri në 14 milion, familjet në nevojë, të papunët dhe të papunët që dalin rishtas. Dhe paketa e parë u fokusua tek të papunët që rezultuan si konsekuencë drejt për drejt e urdhrave dhe e vendimeve të qeverisë, kryesisht e urdhrave të ministres së shëndetësisë në momentin e shpalljes së pandemisë dhe në vazhdim, dhe goditja shkonte në 60.442 të punësuar, të cilët për shkak të urdhrave të qeverisë që theksova, rezultojnë si punonjës të bizneseve të mbyllura, biznese që i referohen gamës së bizneseve të vegjël.
Dhe qeveria ndërhyn me një paket ku paguan drejt për së drejti tek ata në llogari, ato që ne i referohemi paga e luftës, ose paga minimale prej, falni që flas me të vjetra, 260.000 lekë të vjetra, për çdo të punësuar, pavarësisht se ky punësuar ishte i punësuar me rrog, ose siç ka në biznesin e vogël rreth 30.000 në këtë gamë që ne kemi skanuar me kujdes, të punësuar pa rrog, që janë antarë të familjes. Megjithatë, qeveria nuk ju referua pjesës të punësuarve të punësuarve pa pagesë, por i quajti një lloj dhe këta që janë të punësuar pa pagesë si të punësuar që do të përfitojnë, dhe të 60.442 punonjësit e biznesit të vogël do përfitojnë pagën 260.000 lekë në muaj për periudhën e pandemisë. Për ta ilustruar, vetëm dje janë verifikuar, vërtetuar dhe autorizuar pagesa për 9.500 punonjës dhe sot është punuar me shumë shpejtësi dhe me korrektesë dhe janë kaluar dhe aprovuar rreth 5.000 të punësuar. Ndërkohë, për sa i përket ndihmës ekonomike, qeveria aprovoi 2 fishimin e ndihmës ekonomike për 70.000 familje, që është një ndihmë menjëhershme dhe prap shkon me parimin jo vetëm të majorancës tonë, por të gjitha qeverive që fokusohen kryesisht tek njerëzit në nevojë. Dhe e njëjta gjë ndodhi me 2 fishimin e papunësisë, pagesës papunësisë për të gjitha ata që përfitojnë sot pagesa papunësie. Kjo paket e drejt për drejt u shoqërua me disa element të tjerë të rëndësishëm. Një është instrumenti i garancisë për të paguar pagat për të gjithë bizneset që janë të interesuara ta marrin. Sot është aprovuar dhe firmosur nga kryeministri, nesër firmosen të gjitha marrëveshjet me gjithë sistemin bankar. Sistemi bankar e ka pritur me shumë, le të themi, pozitivitet, sepse do ndihmoj qindra e mira të punësuar në biznesin e madh ose në biznesin e vogël që vazhdon të punojë, dhe do të jetë me interes maksimumi 2.85%. Zotja Metaj, do të rikthehemi në pak sekonda dhe biznesit të madh, megjithatë le të lëmë dhe pak hapësirë për qenë konciz biznesit të vogël si përfitues. Pra, këta 60.442 persona do të marrin si përfitim vetëm pagën minimale të punonjësve përfitues? Po çfarë do të thënë vetëm? Vetëm do të thënë që ndoshta paga është një ndihmë dhe ndihma në drejtim të biznesit mund të ishte diçka tjetër e menduar nga qeveria, prandaj vetëm edhe e cilësuar. Më falë, këta, nderuar gazetare, këta janë të vetë punësuar ose të punësuar. Dhe praktikisht, me që më pyetët edhe vut theksin të fjala vetëm, unë po ju them që ky grup, 60.442, e kanë pasur llogarin e të ardhurave nga paga në muaj 731 milion. Ndërkohë qeveria ju jep 1.57 miliard lekë. Pse? Se ju jep pagë edhe pjesës që nuk ka qenë paguar, por që potencialisht gëzonte atë fitim modest që merr familja nga biznesi vogël. Pra, po, kjo është ndihmë menjëhershme, e drejt për drejt dhe jo do të, por po e merr atë ndihmë, sepse janë 9.500 të punësuar në biznesin e vogël që po marrin ndihmën e drejt për drejt nga qeveria dhe do vazhdoj gjatë gjithë javës të ezaurohet e gjithë paketa. Zotja Metaj, me këtë ndihmë që po thoni se po e merr dhe tashmë është në fuqi kjo pjesë e përfituesve, sa njerëz do të mbesin në punë dhe sa e humbasin punën kësaj me këto masa ekonomike? Nuk po them. Më fal, do ta bëni pyetjen edhe një herë.
nuk po them. Zotja Meta, e rëndësishme është të dim, në këta përfitues, sa njerëz do të arrijmë t'i mbajmë në punë, sepse sipas nedit 129 kodit punës, në momentin e shpalljes fatkeqësisë natyrore, i lindet drejta punëdhënësit pikërisht për shkak fatkeqësisë të ndërpres marrëdhënien me punëmarrësin dhe kjo tash më duket se është një fakt i kryer për shkak vështirësive financiare. Pra, realisht, bizneset do të arrijnë ta ndjenë këtë ndihmë tuaj, do të jetë prezente qeveria me këtë mas? Më falë në respekt të punës që bëni. E thash momentin një, që këto janë biznese të vogla, të mbyllura për shkak të urdhrave të qeverisë, që do të thotë këta individ të punësuar ose vetë punësuar, sot janë të pa punë. Nuk është puna do t'i mbajnë apo do t'i mbajnë. Janë të pa punë për shkak, pra nuk janë të pezulluar, për të thënë më mirë, për shkak se qeveria ka nxjerrë urdhra për t'i ndaluar, për të frenuar përhapjen e virusit. Dhe qeveria është prezente, ju thash, me fillimin e instrumentit, pra që është mbështetja e drejt për drejt, me pagën e luftës, po i themi, me pagën minimale, 260, dhe në kohë lufte, nuk mund të pretendosh që do jetosh normalisht si që ke jetuar në kohë normale. Dhe qeveria ka bërë një hap përtej, le themi, asaj që tregojnë borderot, nuk paguan thjesht 731 milionshin, por ju jep 1.57 miliard lek të gjithë listës 60.422 marrin për gjithë kohën e pandemisë 260.000 lek të vjetra. Dhe më ndaluat duke ju shpjeguar instrumentin e garancisë, instrumenti i garancisë për pagesat e pagave, pra, nuk është vetëm për biznesin e madh, është edhe për biznesin e vogël. Dhe biznesi i vogël i cili vazhdon të punojë, pra që nuk e kanë mbyllur ato urdhra të qeverisë, po them për shembull një furrë buke ose një kompani që prodhon jo vetëm bukë, por edhe produkte të ndryshme ushqimore, që mund të jenë kompani e madhe, mund mos jenë kompani e vogël, dhe ajo kompani përfiton, mund të jetë biznes i vogël, edhe ajo kompani që vazhdon të punoj gjatë kohës së pandemisë, edhe ajo mund të përfitojë nga instrumenti i garancisë, dhe në të njëjtën kohë kanë përfituar gjithë bizneset e vogla shtyrje të pagesës së tatim fitimit në 6 mujorin e dytë. Pjesë e paketës erdhi edhe shtyrja e pezullimi i pagesës së qirave për 2 muaj, prill dhe maj, dhe e riskeduluar proporcionalisht për periudhën që vjen, le të themi, gjatë periudhës së qiramarrjes, qiradhënies në bazë të kontratave dhe marrëdhënieve civile që kanë individët me njëri tjetrin, apo bizneset me njëri tjetrin, apo bizneset dhe individ me njëri tjetrin. Pjesë e paketës e rëndësishme për 150 milion. Luftë për të justifikuar shumë, megjithatë jemi në situatë pandemie dhe kur flasim për ekonominë e një vendi, sidomos për ekonominë tonë të brisht, jemi të prirur për të menduar për të nesërmen, për pasojat. Duket shpesh sikur kostot e këtij ndalimit përgjithshëm në vend numëro në anën ekonomike e kanë barë mbi shpinë individët. Një pjesë me kursimet e tyre dhe bizneset të cilët duket se po riskojnë likuiditetet e tyre. Me ose pa luftë ata sot janë në këtë situatë dhe nesër ndoshta ata do të kenë të të ardhmen e tyre. A keni menduar se ndoshta kësaj po cënohen? Më folët për pezullim të detyrimeve, të taksave, tatimeve, edhe qërave që është një epizod më vete për të diskutuar, por jo një lloj ndihmese që ndoshta do të bënte që këto të shlyeshin për një periudhë, jo të pezulloheshin. A mos do të ishte kjo ndihma reale për bizneset? Po pse ku ke parti e para njerë që ju referuat me demek luftë? Është apo jo, është luftë, nuk është edhe s'është. Është luftë, nuk e di si imagjinoni ju luftën, qofse imagjinoni vetëm me armë, atëherë ju ftoj që t'i riktheni historisë së botës të vjetër dhe moderne po deshe, dhe ta kuptoni që këto lloj situatash janë luftë. Edhe ju vetë nuk po jetoni në normalitet, se s'mundeni dot, edhe sikur të deshët.
Se rreziku është aty jashtë dhe nuk është rrezik për të ardhurën e munguar, siç ju referuat ju. Dhe nuk ka vend në botë që ta kompensoj, nuk ka vend në botë. Nuk ka. Më vjen keq biles që jeni CNN dhe ma bëni këtë pyetje, po në të drejtën tuaj që të bëni pyetje. Më thoni një qeveri që i paska dhënë fitimin e munguar bizneseve ose ka paguar qirat. Gjithmonë, logjika është subvencionim, jo kompensim i flot i humbjeve. Më them Kosovën, e cila në rastin e qërave ka rimbursuar 50% të shumës. Ndoshta jo të plot, por një ndihmë minimale, një dorë biznesit ja ka thënë, meqense më pyetet për një referencë. Po, në qoftë se doni të diskutojmë për paketën e Kosovës dhe ta krahasojmë, hajde ta krahasojmë dhe do ju nxjerr gabim. Por nuk është ky qëllimi. Qëllimi është që të merremi me qytetarët. Të lutem, pikërisht pra. Po pra, nuk ka. Ku e ka paguar Tiranë? Tiranë e kujt? E keni paketën përpara? Tiranë e kujt ka paguar? Shikojeni. 50% Shikojeni, po. Tiranë e kujt ka paguar? Të kujt? Të cilave qirave? Qirane bizneseve të vogla. Të cilave? Ka rimbursuar Kosova. Lexojeni mirë dhe hajde të bëjmë debat për paketën e Kosovës dhe në qoftë se unë i shtoj logjikës së paketës tonë, atë logjikë që ka pakete Kosovës që merr edhe 20 milionshin e eurove të mbështetjes që i jep kompanive publike apo pastaj fondet e shtuara të bashkive, paketa jonë kalon atë, por ne nuk krahasojmë paketa. Nuk krahasojmë fare paketa, sepse çdo paket niset. Më pyetet për një rast referencë dhe unë ju thash, le të mbetemi tek paketa jonë, tek pezullimi i detyrimeve që kanë biznesi. Rasti i referencës s'është i vërtet. Zoti Ameta, e kemi diskutuar në brëmë në emision me zëvendës ministrin e financave të Kosovës, kështu që është e konfirmuar. Le të mbetemi te paketa jonë, te kjo ndihmë që ne po i japim biznesit duke pezulluar detyrimet për momentin. Si do të ndodhë me këto pagesa proporcionale kur të vi muaji qershor? Jo, nuk do t'ju përgjigjem kësaj pyetje, do vazhdoj logjikën tuaj. Nuk ka shtet, dhe kur ju thash më jepni një shtet që t'i kompensoj, ju më sollët një shtet që është afër nesh, Kosovën, që ka subvencionuar 50% të qiras së një segmenti. Pra nuk ka kompensim as gjekundi se ju referuat a mos duhej shteti. Shteti nga i merr parat që t'i japi? I merr nga taksat. E dini ju që në 3 muaj ne po përllogarisim dhe siç po shkojnë punët mund të shkojë edhe më shumë, që do humbasim 12% të ardhurave totale të vitit në 3 muaj. Pra, që ti japësh, duhet marrësh. Të rrisim borxhin, po e rrisim borxhin. Edhe po e them me plot gojën, po e rrisim borxhin për 2 arsye. E para njerë për shkak të ardhurave që nuk i kemi, e dyta për shkak të ekspansionit të paketave që po bëjmë dhe do vazhdojmë ta bëjmë. Pyetja këtu është si arrini ti financoni operacionet e qeverisë. Kjo është pyetje që besoj do një emision më vete për t'ja u shpjeguar, por unë prapë po fokusohem tek paketa që shkon pikërisht te njerëzit e nevojë. Dhe kur unë nisa të thoshja heqjen e kamat vonesave, që është një ndihmë shumë e madhe, janë $150 milion që ja heqin familjeve nga kurizi, që duhet i paguanin sepse kanë konsumuar energjinë, por nuk ka rëndësi, kjo është kohë lufte dhe është kohë lufte, pavarësisht se në stilin gazetarisë, jo vetëm tuajin, por në shumë i vënë pikpyetje, lufta s'ka bëryrë, jo vetëm armë, kjo është luftë e vërtet në të gjitha anët. Zoti Ameta, kamat vonesat po, megjithatë çdo qytetar shqiptar pavarësisht kohës së luftës për cilën ne po flasim, do duaj që në fund këtij muaji, siç e kanë bërë edhe në muajin e ardhshëm, të paguajnë edhe ujin edhe dritat. Patjetër. Po patjetër. Sigurisht, po çfarë do bëjmë ne? Do ta çojmë vendin në një grop që mos e dali kurrë? Patjetër, që do t'i paguaj edhe ujin, edhe dritat, edhe taksat. Sigurisht, dhe të paguaj aq saq fiton dhe aq saq shet taksa. Nuk po i kërkon të paguaj as 2 fishin as 3 fishin. As siç ka pasur vende që fillojnë edhe ngarkojnë edhe me super taksa për të mbuluar gropën. Jo, nuk do ndodhi kjo në Shqipëri.
ne do ecim me këtë sistem taksash që kemi, do t'i financojmë qytetarët në nevojë me kategori në bazë të mundësive dhe do vazhdojmë të financojmë operacionet e qeverisë në funksion të pagesës së pensioneve, të pagesës së pagave, të pagesës së ndihmës ekonomike dhe çdo gjëje tjetër që është e patjetërsueshme dhe e drejtë universale për të ndodhur. Zotja Metaj, më lejoni dhe për pak sekonda t'i kthehem elementit qeras. Është thonë se keni hyrë në marrëdhënien mes privatëve, pra duke mos e ezauruar shteti veten, po i ngarkon një barr individit privat. A është menduar në ndonjë moment që të shqyrtohet kjo mundësi dhe kur citova Kosova nuk ishte pa qëllim, ndonse ka edhe huadhënës, të cilët në këto raste janë ata të cilët japin objektet me qera, të cilët mund ta kenë burim jetese, burim ushqyerje, burim mbijetese, quajini si doni, dhe ata quhen të punësuar dhe nuk e di a subvencionon këta njerëz? Pra, a ka një trajtim të barabartë mes klasave kur mendojmë për biznesin e vogël, kur mendojmë për qiramarrësin dhe qiradhënësin në anën tjetër, që duket se është i penalizuar me një mundësi që mund ta ezauronte vetë shteti? Pra, ne nuk hym në marrëdhënie ku favorizojmë njërin dhe godasim tjetrën. Ne shtym pagesën për të mos krijuar një konflikt të nëndeshëm ose edhe mbi sipërfaqe social ku dikush shkon nxjerr dikë nga shtëpia dhe kjo ka ndodhur në Gjermani. Pra nuk është se kemi bërë një shpikje. A mendoni zotja Metaj se kësaj e keni shmangur këtë sepse jeni akuzuar për të kundërtën që mund të provokoni konflikte sociale? Kush na ka akuzuar? Në fakt opozita ju ka akuzuar, por e kanë legjitimuar një numër i madh njerëzve që kanë shkruar në redaksitë tona që tashmë e kanë të legjitimuar disa qiramarrës me atë që kryeministri ka prezantuar të kërcënojnë ata që janë qiradhënësit me 5 fishim, të asaj shifre që në qoftë se do t'ju kërkojnë qirat, do të marrin si gjobë në këmbim. Gjithë logjika është që në një kohë të vështirë lufte, dy palë, qiradhënësi dhe qiramarrësi, mos të hynë në konflikt për shkak të pamundësisë së likuiditeteve. Qeveria ndërhyn, në këndvështrimin tim ka ndërhyrë me shumë kujdes, nuk ka prekur marrëdhënien kontraktuale, vetëm i ka kërkuar me VKM të dyja palëve ta shtyjnë pagesën dhe ta proporcionalisht planifikojnë në periudhën tjetër. Është gjëja më normale. Dhe unë i kam parë shifrat. Të deklaruar, në qoftë se doni, janë bizneset të vogla që paguajnë rreth $30 milion në vit qira. Bizneset të vogla që paguajnë $30 milion në vit. Dhe në muaj i bie plus minus 225 milion lek. Që do të thotë në 2 muaj është 550 milion lek që do duhet të paguanin. Kjo gjë, pra nëpërmjet ndërhyrjes tonë, aktit normativ, ne e shtym pagesën e 2 muajve, e pezullojmë dhe ata detyrohen ta riskëdylojnë. Pra, asnjëri sumbet. Tani pyetja juaj legjitime ishte, po ka një grup njerëzish që e kanë të ardhur të vetme qiran. Po ta shikoni me kujdes, ne kemi nxjerr një pyetësor tek websajti i drejtorisë së tatimeve pikërisht për këta qiradhënës që e kanë qiran si të ardhurën e vetme dhe deri në 10 ditë nga sot do merren të gjithë informacionet në mënyrë që buxheti, qeveria, kryeministri në dinamik të vendosi se çfarë do të bëj me këtë kategori qytetarësh. Pra, ndoshta mund të mendohet një rimbursim edhe për këtë kategori dhe kjo ndoshta shpjegon edhe atë që keni thënë ju se paketa mund të jetë fleksibël. Paketa është në çdo rast fleksibël sepse dinamika e ngjarjeve është e tillë që ndryshon për ditë. Qoftë në njërin kah, qoftë në kahun tjetër. Pra, qoftë në kahun e agresionit të virusit, qoftë në aspektin e dëmit ekonomik që i ndodh vendit nëpërmjet bllokimit, ngadalësimit, frikës, panikut, sëmundjes e tjera.
Do t'ju marrë edhe pak minuta për biznesin e madh. A ka incentivat menduara sepse ai ka kolateral? Ju keni propozuar marrjen e kredive, aksesin në kredi në çdo rast për ta përballuar këtë situatë. Megjithatë, ai ka akses në kredi në çdo rast, pra mund ta sigurojë atë edhe në kushte të tjera. Në këtë kohë ne mund të themi se ju po rimbursoni të vegjëlit dhe taksapaguesit e kontribudhënësit më të mëdhej janë pa shpatulla të ngrohta në kohë lufte. Nuk është kështu siç në respekt të punës tuaj, nuk është kështu siç thoni ju. Instrumenti Zotja Metaj, është pyetje dhe keni të drejtën e plotë të përgjigjes dhe sqarimit. Instrumenti garancisë ndihmon të vejlit dhe të mëdhenjt. Kryesisht të gjitha ata që i konsiderojnë punonësit asete, kanë, le të themi, proces pune në vazhdimsi, dhe kanë mundësi që të shkojnë te banka me zero risk për shkak të garancisë që i ka dhënë buxheti i shtetit, dhe nuk është e vërtet që në çdo kohë mund të shkojnë edhe të marrin, se ka biznese që nuk shkojnë dot se s'kan asete për të vënë kolateral. Kolateral është vendosur buxheti i shtetit në këtë rast, që ta sqarojmë dhe teknikisht po edhe politikisht nëse doni, pra që bën diferencë gjithë kjo gjë, dhe bën të mundur që X biznes, X i përmarrje, të marrë kredi me 2.85% në lek dhe të paguaj punonësit e vet në bazë të marrëveshjes që ka me punonësit. Dikush i paguan të plot, dikush i paguan për gjysmë, varet nga marrëdhënia që krijojnë në mirëbesim dhe në bazë të kodit të punës. Pra kjo është një ndihmë e madhe. Siç e thash, dhe do ta mbyll për biznesin e madh, është dinamike. Ne jemi duke vëzhguar, kemi ngritur një task force, jemi duke vëzhguar çdo ditë sektorët, nën sektorët, deri tek nipte specifike. Dhe po, është dinamike, ne po e vëzhgojmë me kujdes terrenin ekonomik, dhe po presim ditë pas dite për të, le të themi, gjykuar se çfarë do duhet të bëjmë. Zotja Metaj, dhe për fund, a mos është ky një moment për të bërë një rivlerësim në total të bizneseve në vend, duke marrë referencën dhe kësaj ndoshta mund të ndihmohen vërtet ata të cilët janë në nevojë? Nëse e kuptova drejt pyetjen tuaj, rivlerësimi i biznesit në rrjetën e armikut të pandemisë është një biznes i vogël që nuk mbijeton dot, ose një biznes i madh që nuk mbijeton dot. Ne po i vëzhgojmë sektorët, por parimi i parë i ndërhyrjeve të qeverive globalisht është tek ata që janë shtresat më në nevojë për ndihmë. Pastaj vim te kompanitë në tërësi, që është shtyllë e dytë, dhe shtyllë e tretë është paketa e rimëkëmjes ekonomike në fund të pandemisë. Sigurisht që kjo e gjitha është dinamik dhe shumë shpejt ne do dalim edhe me, le të themi, propozime të reja për paketën ose për planin Marshall, nëse do ta quajmë, apo për ndërhyrje të tjera në gjatë periudhës së pandemisë, por është dinamik dhe ne po vëzhgojmë për ditë qoftë korsin e frenimit ose të shpërndarjes të virusit, qoftë edhe çfarë po ndodh në terrenin ekonomik deri tek, le të themi, niptet. Zotja Metaj, sepse në momentet caktuara krijohet përshtypja se teksa po luftohet me Covidin, po luftohet edhe për të formalizuar ekonominë, pavarësisht momenteve të vështira. Siç e thatë, ju keni të drejtë të bëni pyetjen, pavarësisht se ku shkon ajo, unë kam të drejtë të përgjigjem, unë nuk kam parë ndonjë, le të themi, aksion formalizimi duhet të ndodhi çdo ditë. Edhe është i domosdoshëm siç e pat. Aksion jo mirë filli, po them se po ndodh paralelisht në kohën që kërkohen denoncime. Po patjetër, sepse nuk është çështje formalizimi, është çështje të denoncosh një krim. Pra, formalizimi është një proces, informaliteti është dhe krim edhe paregullsi, varet nga kama në bazë të kodit edhe ligjeve fiskale, dhe të deklarosh që ti ke punuar në skllavëri, është gjëja më e domosdoshme për ta bërë. Kjo s'ka lidhje vetëm
me formalizimi, kjo ka lidhje me denancimin e një krimi, edhe në finale është të fitosh lirin nga një skllavëri. Zotja Metaj, unë ju falenderoj për kohën që na dedikuat, ju uroj orë më të lehta, pune dhe shëndet. Të përkushtuar që në kohë pandemie dhe kur të gjithë luftojnë për jetën, të dëgjojmë e të japim hapësirë zërit të specialistëve, ne kemi rendur pas tyre në çdo transmetim pa përjashtim. Ata janë zëri interesit për ne në këto ditë vështira, ndihma dhe transparenca për qytetarët dhe audiencën që na ndjek. Epidemiologët janë rreshti i bluzave të bardha me përgjegjësi e angazhim të jashtëzakonshëm intensiv në këto ditë kritike. Duke analizuar të dhënat e në tentativë për të na dhënë disa instrumenta matës, qoftë edhe për mendsinë për mënyrën se si duhet sillemi dhe ta trajtojmë veten më mirë për t'ia dalë në këto kushte, një prej emrave të lakuar, një aset i shtuar e epidemiologëve në vend është padyshim edhe doktor Alban Ylli, i cili sonte na ka mundsuar pak minuta komunikim. Zotë Ylli, mirëmbrëma dhe mirë se vini. Faleminderit, mirëmbrëma. Doktor, besoj se në analizën tuaj të këtyre javëve ju ka ndihmuar edhe praktike a realiteti, shifrat e tablosët prekurve e viktimave në vend, në këndvështrimin tuaj në përllogaritjen epidemiologjike, si qëndrojmë nëse llogarisim 9 marsin si datë fillestare të identifikimit të pacientëve që ne supozojmë se kanë qenë pacientët zero? Shqipëria duket se nuk ka ndonjë dallim substancial të rëndësishëm nga vendet tjera të Europës lindore lidhur me pamjen e qarkullimit virusit. Jemi shumë të ngjashëm me vendet tjera, fqimene, por edhe pak më larg se ne. Nga Greqia deri në Poloni, virusi po sillet në mënyrë të ngjashme, me shumë gjas. Ai ka hyrë më vonë në këto vende, ndryshe nga Europa perëndimore, dhe me shumë gjas, masat janë marrë më shpejt, pasi u ndoq me vëmendje drama që po zhvillohej në Itali, në veri të saj, por pastaj në gjithë Italinë, çka i dha dorë të gjithë vendimarrësve në këto vende për të marrë masat në kohën e dur. Pra mund të themi që Shqipëria nuk është një rast i izoluar, ndodhet aktualisht në kushtet e qarkullimit të virusit, i cili ende ka i potencial të lartë, por vlera e rës që është diskutuar po të fundit shumë edhe në media dhe që shpreh potencialin e tij për të infektuar individët dhe që në Kinë, në Itali, në vende të tjera ka shkuar 3.5 dhe më lart. Në Shqipëri si në vende të tjera fqimet të ngjashme të në lindje është mbajtur 9.2 dhe kjo me shumë gjas për arsye të masave të marrë. Nëse do të ishim në kushtet e Europës perëndimore, sot në Shqipëri do të kishim mbi 100 raste në ditë dhe ndoshta pak më vonë javën e ardhshme do të kishim edhe 200 raste në ditë. Kjo nuk po ndodh, kjo nuk ka ndodhur dhe kjo është shprehje për mendimin tim e suksesit të strategjisë ndjekur, por në një farë mënyrë edhe të fatit të gjitha këtyre vendeve të cilat patën mundësi të verifikonin atë çka po ndodh në Itali dhe u përgjigjen në kohë. Nëse doni t'ju jap disa krahasime, parametra krahasimor të Shqipërisë me vendet perëndimore, risku për t'u infektuar tu është 5 deri në 10 herë më i ulët, dhe risku për të vdekur është 10 deri 20 herë më i ulët. Të dy këto parametra, pra risku për të infektuar dhe risku për të vdekur, e theksoj një që janë të ngjashëm në Europën lindore. Nga njëra anë kjo do të na bëjë optimist për suksesin, nga ana tjetër duhet të kemi parasysh edhe faktin që ky virus nuk e ka shprehur potencialin e vet plot në lindjet e Europës, është mbajtur në kontroll. Një pjesë e madhe e popullatës është e pa infektuar, automatikisht e pa imunizuar, pra duhet të jemi dyfish vigjilent. Pra, doktor, pavarësisht kurbës horizontale për cilës ne po flasim, ne për momentin nuk duhet të ketë një mobilizim për të kundërtën, për të marrë këto sinjale pozitive si një mungesë e masave ose si një dalje jashtë kontrollit, sepse shpesh kështu janë lexuar shifrat. Ndërkohë, ajo që ka polemizuar jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë globin, është mesatarja e testimeve të kryera në ditë. Si është në idenë tuaj? Ministria e Shëndetësisë na tha mbrëm në ekranin e A2 se këto nuk janë numra që vinë për shkak kapaciteteve të kushtzuara, por këto nevojat në raport me numrat e dyshuarve. Jeni dakord? Atëherë, spari është vërtet që ka pasur një diskutim mbar botror edhe në Shqipëri nga profesionistët tek politikanët, mediat, amatorët e fushës janë përfshirë këtë diskutim. Unë mund të them këtë, që për sa kohë që në Shqipëri ne jemi duke pasur
një situatë tillë lidhur me qarkullimin e virusit. Pra, infekcioziteti është mbajtur në kontroll, risku është 10 herë, 20 herë mi ullët se sa vendet perëndimore, ne mund të flasim për sukses të strategjisë së zgjedhur nga Shqipëria, e cila nuk është një strategji origjinale, është një strategji e ngjashme me shumicën ndërmuese të vendeve të tjera. Pra nuk është se po bëjmë një gjë të re, ne thjesht jemi duke ndjekur atë çka po bëjnë vendet e tjera. E përdorim testimin si një mjet për të gjurmuar, për të kapur rastet e dyshuara dhe kontaktet e tyre dhe për të verifikuar për të diagnostikuar në fundit shpërndarjen e rasteve në popullat. Pra nuk më ngjelet vetë se të them që strategjia deri tashmë është e suksesshme, funksionon, nuk ka asnjë arsye pse ta ndryshojmë këtë strategji në këtë fazë, në këtë situatë që ndodhemi. Duhet jemi të përgatitur që në një fazë të dytë, në momentin kur shoqëria mund të hapet, në Bigjas do të vi momenti që shoqëria do të hapet, pra ne jemi duke monitoruar me shumë seriozitet dhe me intensitet situatën, do të na duhet sërish të vijojmë ta përdorim testimin si një mjet ndoshta të rëndësishëm tashmë për të zëvendësuar masat e mbylljes së gjithë shoqërisë dhe të na ndihmojë për të identifikuar në mënyrë më specifike raste në popullat dhe për të izoluar vetëm disa raste, dhe jo për të izoluar gjithë shoqërinë. Dhe patyshim në momentin e hapjes kjo do të shoqërohet përveç testimit pra edhe me mjete të tjera, me masa të tjera, të cilat do ta bëjnë të plot strategjinë e kontrollit afatgjat të virusit në Shqipëri, sepse mos ta harrojmë, jemi vetëm në fazën e parë, jemi duke kontrolluar qarkullimin intensiv të virusit, jemi duke kontrolluar me sukses, por potenciali ngjelet aty. Të jemi të përgatitur pse jo edhe për një valë të dytë në vjesht apo në dimrin e ardhshëm. Ky duket sikur është diskutimi i orëve të fundit, unë nuk ju prirem t'ju pyes për parashikime se kur do të hapet shoqëria, kur do të rifillojë normaliteti, sepse kjo duket krejtësisht e paparashikueshme për momentin. Ndërkohë, vdekshmëria ka kaluar masën e 5% doktor në raport me numrin e të prekurve me Covid. Si duhet i bëjmë llogarit nëse supozohet se një i prekur mund të jetë zinxhir transmetues mesatarisht për 10 ose edhe më shumë? Atëherë, të jemi të sigurt, gjithë duhet të jenë të sigurt që vetëm në Shqipëri, por kudo, në perëndim të Europës, në lindjet e Europës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Turqi, ku rastet po vazhdojnë të rriten me shpejtësi, ka shumë më tepër raste të tjera në popullat se rastet e identifikuar. Pra, është plotësisht e mundur që raste krejtësisht pa shenja, ose me shenja shumë dobta, pothuajse të padukshme të ekzistojnë në popullat. Raporti që ju përmendën që është raporti i letalitetit, vdekjet me rastet e diagnostikuara, është thjesht një raport operativ. Pra ndihmon për të verifikuar në vija të trashë situatën. Është ende jo zyrtar, pra as Shqipëria dhe as një vend tjetër nuk e paraqet atë në mënyrë zyrtare. Pse? Sepse duhet presim sa të mbyllet gjithë pandemia, të paktën kurba e saj me gjatë deri nga vera për ta verifikuar atë. Dhe ju garantoj që nuk është se ai do të na tregonte një gjë të madhe. Ne mund të kemi edhe disa raste të tjera shtesë të popullatës shqiptare, po themi raste të konfirmuara. Nuk do të ndryshote një gjë të madhe, nuk do të paksote vdekjet në Shqipëri, me thënë. Mund të krijote një iluzion se kemi më pak vdekje se sa raste të konfirmuara. Por nuk jemi shumë larg e theksoj edhe një herë vendeve të tjera në lindjet e Europës. Jemi shumë ngjashëm. Risku në Shqipëri është shumë i ndryshëm nga vendet e tjera të Europës perëndimore, nga Italia, Spanja, Franca, Belgjika, Hollanda etj. Me radhë, po me Europën lindore jemi shumë ngjashëm. Megjithatë, doktor, duket se një element i cili llogaritet i rëndësishëm për të kontrolluar disi kurbën e vdekshmërisë është intervali i dy fishimit të rasteve. Si qëndron Shqipëria në këtë raport? Atëherë, po është vërtet, tashmë kemi shumë botime të cilat na e konfirmojnë që aty ku pandemia ka pasur mundësi të fillojë e pa kontrolluar nga shteti, nga shoqëria, ajo ka ndjekur një kurb caktuar, cilën ne kemi diskutuar edhe para 3-4 javësh në Shqipëri, me disa parametra caktuar, të cilët një farë mënyre edhe janë ekstrapoluar. Nga Kina, për shembull, janë ekstrapoluar në Itali, në Spanjë, Francë etj. Me radhë. Në Shqipëri dhe në vende të tjera, e theksoj këtë, sepse Shqipëria nuk është rast i veçantë, dhe në vende të tjera të Europës lindore, nuk është verifikuar potenciali fort i virusit për të kaluar në rritje eksponenciale, ose më saktë, ai e ka tentuar këtë në 2 raste, në pak raste, në
kemi 2-3 raste, por sërish është frenuar. Pra fillon është të quajtura vlerë e rast të rritet, ose ajo së cilës ju referoni dyfishimi i rasteve, ditët për dyfishimin e rasteve të shkurtohet, pra në 3-4 ditë ne të kemi dyfishin e rasteve në ditë të raportuara, dhe sërish kjo ka rënë. Pra me shumë gjas, e theksoj edhe një herë, kjo është shprehje e pamundësisë virusit për të qarkulluar në mënyrë intensive dhe të qëndrueshme në popullat. Ai në disa vatra caktuara e shpreh potencialin e vet dhe menjëherë rreth rrotull të tij duket që kordoni sanitar i krijuar e izolon atë nga pjesët e popullsisë dhe ai nuk ka mundësi ta shprehë këtë potencial. Por mos harrojmë që potenciali është aty, është i frenuar dhe do të na duhet të përcaktohet të mbajmë këto masa sa të thrasim në ndihmë, po themi dhe alat të tjerë siç mund të jetë ngrohja, verat, të cilat nga ana e tyre do t'ja ulin gjithmonë më tepër këtë parametrin e infekciozitetit virusit. Doktor, nga ana tjetër duket sikur një prej aleatëve kryesor të njerëzve në këto ditë kur po luftojnë me Covidin është pa diskutim imuniteti. Tashmë është folur për një testim të imunitetit popullsisë. A besoni se mund të bëhet dhe kur mund të realizohet ai, sa i dobishëm do të ishte? Atëherë në dijenin time është përgatitur Ministria e Shëndetësisë, Instituti i Shtetit Publik, Qendra Spitalore Universitare Nën Tereza janë përgatitur për ta filluar këtë testim shumë shpejt. Mos harrojmë që jemi në kushte të emergjencës. Pra, edhe në Shqipëri, sikudo në botë, jemi duke ecur në një terren pak të panjohur. Testimet e seroprevalencës kryen në Shqipëri prej kohësh për probleme tjera infektive, por për këtë virus dhe këto teste janë duke u zbatuar për herë të parë. E theksoj edhe një në dijenin time, fillimisht do të validohet testi, i cili ka marrë një leje emergjence për të përdorur, dhe validimi do të tregojë parametrat matematik të gjithë testimit që do të kryhet në të ardhmen. Kjo është një formë tjetër, testimi e ndryshme nga ajo që ka kryhet tashmë. Kjo verifikon, si thua, siç e tha dhe ju, numrin e personave të imunizuar në popullat dhe do na duhet ta përdorim këtë në fazën e dytë, pse jo, në terma më afatgjatë, për të verifikuar cilët njerëz janë më pak të rrezikuar tashmë ose më saktë janë më pak të rrezikshëm për të transmetuar infeksionin këtë tjerë dhe mund të jenë personat e parë që do të lejohen të punojnë. Pikërisht, kjo ishte pyetja sepse pyetjet praktike janë më domosdoshme në këto momente. Njerëzit të cilët do të rezultojnë pas këtij testi imun, do thotë që ata mund të dalin në punë, të frekuentojnë ambientet publike? Po, në kushtet e njohurive deri tanishme, mund të themi me plot gojen që persona ose jashtë çdo dyshimi të arsyeshëm mund të përdor këtë, sepse duhet pranojmë edhe një që ka ende shumë panjohura me këtë virus, por jashtë çdo dyshimi të arsyeshëm mund të themi që personat që rezultojnë imun pas këtij testi janë personat që janë të aftë për punë ose do të jenë të parët të cilët do të thriten për të kontribuar në hapjen e shoqërisë. Doktor Ylli, unë ju falenderoj për kohën, ju uroj punë të mbar në vijim dhe shëndet. Faleminderit juve. Pas debatit mes mazhorancës dhe opozitës për numrin e pak të testimeve ka reaguar Komiteti Teknik i Ekspertëve. Komiteti sqaron se nuk do të shtojë numrin e të testuarve pasi strategjia e zbatuar deri më tani për Shqipërinë ka funksionuar. Komiteti Teknik i Ekspertëve ka ndërhyrë në debatin politik për numrin e testeve për COVID-19, duke i dalë në mbështetje qeverisë dhe duke njoftuar se nuk ka ndërmend të ndryshojë strategji dhe të shtojë numrin e të testuarve siç po kërkon opozita. Përmes një deklarate, ky komitet thotë se debati mbi sasinë e testeve që kryen është një debat që vazhdon të zhvillohet në mbar botën, por strategjia që është zgjedhur deri më tani për Shqipërinë ka funksionuar. Përgjegjësia e Komitetit Teknik të Ekspertëve është që të zbatojë një strategji të mirë përcaktuar, e cila synon të identifikojë rastet, të ndjekë dhe të ndërpresë zinxhirin e transmetimit të infeksionit. Një strategji që duke u nisur nga konstatimet dhe rezultatet e deri më sotme, nuk gjejmë arsye për ta rikonsideruar. Komiteti Teknik i Ekspertëve vlerëson se masat e marra nga autoritetet shqiptare kanë qenë teje të dobishme dhe kanë patur efekte pozitive, dhe nënvizon se duhet bërë kujdes maksimal që të mos zhbohen prej lehtësimeve që mund të rezultojnë të parakoshme. Komiteti Teknik i Ekspertëve vlerëson se në kushtet e krijuara prej masave shtrënguese, puna hetimore në terren dhe rezultatet e saj kanë qenë optimale deri në këto momente. Edhe për këtë arsye, Komiteti Teknik i Ekspertëve nuk sheh asnjë arsye për të rikonsideruar planin ton të paracaktuar strategjik.
Komiteti Teknik i Ekspertëve nisi të funksionojë që me shtimin e rasteve në Itali mëshinje dhe që prej asaj kohe po asiston qeverinë shqiptare në hartimin dhe zbatimin e strategjisë që duhet ndjekur për të penguar përhapjen e COVID-19 në vendin tonë. Të presupozuar të paktën si ekran për të bërë të ditur e rithënë se këto nuk janë ditë për politik, janë ditë të një luftet pazakont ku më së miri do të shërbente uniteti, solidariteti dhe kontributi cili do qofta i në të mirë të kësaj situate. Opozita e një vendi le të themi se ka detyrën e të qenit e punësuar si kritikja më e mirë, por edhe kritika në ditë si këto ndoshta duhet merrte trajtën e ndihmës. A e ka bërë opozita oponencën konstruktive, i ka ardhur në ndihmë me propozime, ide, burime njerëzore në menaxhimin e politikbërjes së vendit në ditë si këto, sidoqoftë ne preferojmë të marrim opinionin e njerëzve të fushës edhe nga radhët e opozitës. Eksisoj zonja Oriola Pampuri nga Partia Demokratike do të jetë sonte në një komunikim të drejtë për drejtë me ekranin A2. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se ju gjeta e kënaqësi. Zonja Pampuri, fola për oponencë të vlefshme ku Partia Demokratike zotohet se po e bën në çdo ditë të kësaj pandemie. Pra, monitorim, analizë, ide. Krahas kësaj, a mund të më thoni në sytë tuaj, si duket se po menaxhohet pandemia në vend? Në fakt, ne opozita ka bërë gjithë reagimi i opozitës gjatë gjithë kësaj periudhe ka qenë konstruktiv, nuk ka qenë absolutisht i bazuar mbi propagandën dhe nuk është bazuar fare mbi politik, por është bazuar vetëm në mbështetje të situatës, në mbështetje të asaj që ne e quajmë gjendje të jashtëzakonshme dhe në mbështetje të qytetarëve dhe të ideve në të mirë të qytetarëve. Sigurisht duke propozuar që nga paketat ekonomike e deri tek propozimet për sa i përket sistemit shëndetësor. Këto kanë qenë dy fushat në të cilat opozita është mbështetur për të sugjeruar majorancës. Sigurisht majoranca pikat të cilat opozita i ka propozuar në një moment caktuar ka huazuar disa prej këtyre dhe pas këtyre nuk ka rreshtur se sulmuar i prapë dhe duke bërë propagandë, duke sulmuar dhe sigurisht duke i përdorur ato për propagandë për veten e tyre. Ju pyetet nëse i ka menaxhuar mirë apo jo. Unë do ta nisja me një fjali. Jo, nuk i ka menaxhuar mirë. Atëherë, kur më thoni jo, më thoni menjëherë zonja Pampuri, çfarë mund të ishte bërë më mirë? Më mirë do të nënkuptonte edhe një variant sekondar të opozitës. Absolutisht, mund do të thoja, marrim paketën ekonomike, kemi dy sisteme të rëndësishme, është pjesa sociale ekonomike që është shumë e rëndësishme dhe sistemi shëndetësor. Për sa i përket paketës ekonomike, sot shqiptarët përpos vështirësive që kanë me atë që po përballen pra me pandemin, ka vështirësinë tjetër e cila është vështirësia ekonomike. Dhe gjatë gjithë kësaj periudhe ne kemi paraqitur raste të familjeve, të individëve të cilët janë përballë vështirësive për të ushqyer, për të siguruar bukën e gojës. Ne Partia Demokratike, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka propozuar një paketë e cila është në mbështetje të personave në nevojë, të familjeve të cilat kanë nevojë për të ushqyer. Dhe është pikërisht ajo e cila bazohet në sigurimin e të ardhurave për minimumin jetik. Është sigurimi i pensioneve, për t'i dërguar pensione pensionistëve. Dhe deri më sot, jemi sot 7 prill, është zero punë për sa i përket kësaj që po flasim. Është mundësia që t'u jepet biznesit të vogël, biznesit të madh. As për këta nuk ka absolutisht asnjë mbështetje. Zoja Pampuri, i kemi dhënë gjithë hapësirën e pjesës së parë të ditarit pikërisht paketës ekonomike me zotin Ahmetaj, do doja ekspertizën tuaj të specializuar për atë shëndetësore, për masat, menaxhimin e pandemisë, edhe si jemi ne në këtë drejtim, duke bërë ndoshta edhe një paralele me rajonin. Unë do të theksoja, do ta nisja me një deklaratë të Tony Blair sot, i cili thoshte testime, rritja e testimeve të personave të cilët janë sigurisht shfaqin simptoma dhe rritja e testimeve e personave të cilët gjurmimi personave të cilët kanë kaluar pra ose testet serologjike që quhen në shëndetësi. Në fakt, vetëm në këtë mënyrë do të rrisnim do të shkëpusnim zinxhirin e transmetimit dhe në një farë mënyre do të rrisnim efikasitetin e procesit të gjurmimit. Kjo do të ishte një nga pikat më të rëndësishme e cila do t'ishte e vlefshme për momentin. Zoja Pampuri, unë besoj se ju e dëgjuat reagimin të pak minutave më parë të komitetit të cilët thonë se nuk është çështja e kapaciteteve, është çështja e nevojave dhe ne kemi ndjekur strategjinë e duhur.
Strategjia e duhur është ndjekur në bazë të buxhetit që ka ofruar qeveria dhe Ministria e Shëndetësisë. Edhe Komiteti Teknik bazohet pikërisht në buxhetin që i ofron Ministria e Shëndetësisë dhe qeveria për sa i përket numrit të testeve. Dhe Komiteti Teknik bazohet pikërisht në këtë buxhet dhe thekson që kaq teste janë efikase. Por fakti që OBSH-ja dhe sot ECDC-ja paraqesin rëndësinë e jashtëzakonshme të bërit testeve. Ne kemi patur para pak ditësh OBSH-n e cila theksonte teste dhe vetëm teste. Përse teste? Me anë të bërit testeve ne zbulojmë rastet, shkëpusim zinxhirin e transmetimit të smundjes dhe kështu në një farë mënyre e zhbllokojmë situatën në cilën ndodhemi. Zonja Pampuri, ju po më thoni se numri i testimeve që ne kemi realizuar është në proporcion të drejtë me buxhetin dhe jo me nevojat? Absolutisht po. Është në proporcion të drejtë me buxhetin i cili është ofruar për të bërë këto teste. Sigurisht që grupi teknik do të bazohet mbi këtë buxhet dhe do të shprehet ashtu sikurse është shprehur sot. Por fakti është totalisht tjetër. Fakti është që testimet janë ato të cilat na nxjerrin nga situata. Nuk koordinojnë pra izolimi në cilin gjendemi të gjithë sot me numrin e testeve që janë kaq të pakta sa që po ndodhin në Shqipëri. Vetëm sot kemi një numër testesh, janë bërë rreth 182 teste në total, dhe sot kemi rreth 6 persona të cilët janë identifikuar të prekur nga COVID-19. Janë shumë pak, janë jashtëzakonisht shumë pak. Deri tani janë bërë rreth 2753 teste. Janë jashtëzakonisht shumë pak. Megjithatë, zonja Pampuri, në qoftë se bëjmë krahasimin në këtë rreth të ngushtë, pra prej 182 personash të cilët janë testuar në 24 orë të fundit, a mund ta quajmë lajm të mirë që 6 prej tyre janë vetëm të konfirmuarit, pra një numër më i ulët në raport me ditët e para të fillimit të pandemisë? Shiko, duhet kuptojmë një gjë. Janë bërë 182 teste dhe kanë dalë vetëm 6 persona. Nëse do të bëheshin më shumë, sigurisht do të kishim më shumë. Duhet kuptojmë dhe këtë. Numri i lartë i testeve që ne propozojmë është numër pra në një popullsi e cila duke filluar që nga sistemi shëndetësor, pra numri i lartë i testeve në sistem shëndetësor dhe i shtrirë më pas në të gjithë ata të cilët kanë marrëdhënie të vazhdueshme gjatë marrëdhënie për shumë nga administrata, sistemi shëndetësor, ky është zgjerimi i testeve. Dhe nëse ne do të fokusohemi duke bërë teste në këto pika të rëndësishme, atëherë ne themi që kemi izoluar këto persona të cilët shfaqin simptoma, të cilët janë të prekur nga virusi dhe i japim në një farë mënyrë frymarrje pjesës tjetër të popullsisë e cila qëndron e izoluar. Duke mbajtur të gjithë popullsinë të izoluar, ne në një farë mënyrë, jo në një farë mënyrë, por ne kemi izoluar, kemi si thua kemi cënuar ekonominë, kemi cënuar pjesën më të rëndësishme me të cilën ne mbijetojmë. Marrim frymë. Zonja Pampuri, pavarësisht pozicionit tuaj politik që unë e përmenda që në kryet herës, a besoni se ka masa që duen komplimentuar në këtë plan lufte nga qeveria, masat që ndoshta janë cilësuar rigoroze që ju nuk i vlerësuat, megjithatë, a besoni se ato mund të kenë minimizuar rastet dhe mund të na kenë këto rezultate ose këtë kurb horizontale për cilën e po flasim sot? Shiko, unë nuk dua të jap asnjë lloj në këtë situatë në cilën ndodhemi, nuk dua ta quaj luftë. Kjo nuk është luftë, kjo është një betejë, ne kështu e quajmë betejë me një smundje, betejë me një situatë, le ta quajmë betejë, por nuk është luftë. Dhe nuk jam dakord me termin luftë, sepse nuk duam ta agravojmë apo të përdorim mënyra pejorative të shprehurit. Unë do ta quaja sukses nëse do të kishte testime, nëse do të kishte një angazhim më të lartë për sa i përket mbrojtjes së ekipit shëndetësor, i cili vlen sot që është lë për dëshiruar, testimi i ekipit shëndetësor dhe testimi i personave të cilët shfaqin simptoma. Të lutem më lini të shpreh diçka. Ka pjesëtar të ekipit shëndetësor, them duke filluar që nga mjek, infermier apo staf tjetër të ekipit shëndetësor, të cilët kanë shfaqur simptoma, të cilët mes tyre ka dhe persona të cilët ka dhe mjek, infermier të cilët janë prekur, por sot që po flasim ende nuk është bërë testi i atyre mjekëve të tjerë të cilët kanë punuar me ta, të cilët përbëjnë rrezik për pacientët me të cilët punojnë dhe për familjarët e tyre. Tani, përsa i përket testimeve dhe mbrojtjes, masave mbrojtëse të sistemit shëndetësor, nuk po flasim vetëm për ata të cilët janë ata të cilët punojnë në spitalet COVID-19. Janë dhe mjekët e tjerë, siç janë mjekët e familjes apo mjekët të specialiteteve të tjera. Të gjithë këta duhet të nështrohen
testimit. Nëse të gjithë ta i nështrohen testimit, atëherë unë jam e sigurt që do të kishim shifra të tjera dhe jam e sigurt që të gjitha këto shifra që Ministria e Shëndetësisë sot paraqet do të përmbyseshin duke patur një numër tjetër, duke patur një panoramë tjetër të situatës. Atëherë në këtë rast do të merrte sërish vlerë pyetja nëse testimet janë në raport me nevojat apo me buxhetin, megjithatë nëse për fund keni një rekomandim ose një sugjerim që sipas jush do të ishte primati i këtyre momenteve për autoritetet, bëjeni. Atëherë, unë do doja, përsa i përket pjesës ekonomike, ju e thatë që nuk duhet ishte ezauruar, sepse kisha plot gjëra për thënë dhe përsa i përket pjesës ekonomike, sepse është shumë e rëndësishme. Sot shumë familje janë besoj, e kanë problem bukën e gojës, diskutojnë bukën e gojës, shumë familje janë të pambrojtura, shumë gratme familjare janë për të dalë nga puna, sepse punëmarrësit e tyre nuk janë në gjendje që t'i paguajnë më për shkak të vështirësisë financiare të këtyre ditëve. Po, vështirësisë dhe kolapsit ekonomik që kanë pësuar, por gjithsesi përsa i përket sistemit shëndetësor, do doja të theksoja, testimet janë baza. Rritja e buxhetit për të mundësuar blerjen e kiteve dhe për të mundësuar sa më shumë testime për stafin shëndetësor, administratën dhe mbi të gjitha për masat mbrojtëse, për mjekët, jo vetëm për ata që punojnë në spitalet COVID-19, po për të gjithë mjekët, duke filluar dhe nga mjekët e familjes, të cilët kanë kontakte të vazhdueshme me pacient dhe pse jo dhe me njëri tjetrin, janë prioritare në këtë periudhë në cilën ne ndodhemi. Izolimi nuk ka asnjë lloj efikasiteti pa marrë këto masa dhe pa ecur paralelisht me këto masa të cilat unë përmenda. Zonja Pampuri, unë ju falenderoj për kohën dhe ju uroj shëndet. Edhe diçka tjetër të lutem, sot është dita e shëndetit dhe dua të uroj të gjithë mjekët, të gjithë stafet shëndetësore dhe jam mirënjohëse për punën e tyre të jashtëzakonshme të cilët kryejnë çdo ditë dhe më shumë sot në këtë situatë në cilën ndodhemi. Zonja Pampuri, që nga dita e dur për t'i komplimentuar për të 100-ën herë, për t'i falenderuar dhe për qenë mirënjohës për ta. Faleminderit dhe juve. Faleminderit. Në javën e 5 të karantinimit, kur gjithçka në qytete është e fjetur e në vend numëro, janë disa kategori ofrimi shërbimesh që nuk mund të flenë. Disa shërbejnë, disa monitorojnë, disa kanë detyra e përgjegjësi të rritura në tentativë të përmirësimit të cilësisë së jetës edhe në kushte të pazakonshme si kjo. Mjekët, infermierët, policët, ushtria, shitësit e supermarketeve, farmacit dhe gazetarët, por ka dhe një strukturë regulatore që do duhet menaxhojë rutinën e secilës kategori. Menaxheri i qytetit, kryetari i Bashkisë së Tiranës, zoti Erion Veliaj, do të duhet të ishte në një komunikim me ekranin ton, por pamundësia e tij për të disatën herë radhazi, me gjasi rezultati i angazhimeve në kohë pandemie, na ka detyruar që disa përgjigje të munguara në interes të publikut t'i marrim nga numri 2. Nën kryetaria e Bashkisë së Tiranës, zonja Anisa Ruseti, të cilën e mirëpresim. Zonja Ruseti, mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve për kohën. Bashkia ka pa diskutim detyra e përgjegjësisë të shtuara këto ditë. Çfarë mund të llogarisni sfidë për ju dhe bashkinë në menaxhimin e javës së 5 të pandemisë në vend? Ka qenë një periudhë shumë e vështirë për menaxhimin, po jo e papërballueshme, sikundër ju keni pasur mundësi edhe të gjithë qytetarët e Tiranës të kuptojnë që ne kemi qenë çdo ditë në punë që nga dita e parë e kësaj pandemie. Kemi qenë çdo ditë për të ofruar shërbim për ata që do duhet të qëndrojnë patjetër në shtëpi, siç janë të moshuarit dhe vetmuar, ku me njësitë tona administrative apo me qendra sociale kemi ofruar paketa ushqimore për plot 12.000 familje deri tani, ku përfshihen të moshuar dhe vetmuar, familjet që janë në ndihmë ekonomike, familjet që kanë një person me aftësi të kufizuar në përbërjen e tyre, ose ato që janë familje të komunitetit rom dhe egjiptian, që sikundër e dim kanë punë të cilat janë punë jo formale dhe në këtë moment do ishin familjet që do afektoheshin më shpejt nga kjo situatë. E kemi bërë këtë për të ulur në maksimum daljen e tyre jashtë dhe për të minimizuar afektimin e tyre nga koronavirusi. Por të njëjtën gjë kemi bërë edhe me tregjet, sot që flasim kemi disiplinuar tregun që është në kombinat, i cili vuante nga një situatë kaotike dhe kjo na bënte neve të shqetësuar në lidhje me sigurinë personale të personave dhe të individëve që frekuentonin këtë treg. Sot nëse ju do shkoni te ky treg apo në disa tregje të tjera, tani që unë po vija për në zyrë për të bërë lidhjen me ju, pash që disa kolegë të mi po punonin te tregu te Peteronini Luarasi për të instaluar edhe aty një tunel disinfektimi, por duke vendosur edhe sinjalistikën për të ruajtur distancën ndërmjet personave në mënyrë që jeta të vazhdojë gjithsesi.
Ne ju kemi parë në materiale televizive që keni tentuar të mbuloni të paktën shportën bazë ushqimore të familjeve në nevojë. A keni bindjen se a keni dalë dhe cili është filtri në cilin kanë kaluar emrat e familjeve të përgjedhura? Ka çdo ditë raste në ekranet tona që ndoshta nuk rezultojnë në listat e asistencës sociale, por kanë nevoja jetike që këto ditë nuk po i plotësojnë dot. Si veproni në këto raste? Ajo që kemi bërë që në momentin e parë kemi konsultuar me lista se kundër ju thanë që janë të ndihmës ekonomike e pagesave të aftësisë kufizuar, patëm një komunikim të menjëhershëm me Institutin e Sigurimeve Shoqërore ku na u vënë në dispozicion lista e të moshuarve që janë në pension por janë të vetmuar. Patjetër që kjo është një punë që vjen ditë pas dite në mënyrë progresive. Nëse në fillim kishim listat ku ne mund t'i referoshim, shumica atyre të cilët ose nuk janë në gjendje civile në Tiranë ose janë transferuar, nuk kanë pasur asnjëherë kontakt me njësinë administrative, është e pamundur për ne si bashki që të mund t'i gjurmonim në momentin e parë. Aman kemi vendosur në dispozicion të gjitha kanalet tona të komunikimit, sekundër është numri ynë i gjelbër i cili ka punuar 24 orë gjatë kësaj periudhe, që është 0800 0888 dhe kemi vendosur në dispozicion jo vetëm të moshuarve apo familjeve, po dhe të kujdo personi tjetër që ka dieni për një rast ku për një arsye apo për një tjetër bashkia nuk ka mundur të shkojë në familje, të mund të na i sinjalizoj këtë rast në nevojë dhe ne patjetër marrim masa për të shkuar edhe për të siguruar jo vetëm shportën bazë të ushqimeve se kundër juve thatë, po ka pasur edhe disa raste kur i kemi ndihmuar me blerjen e ilaçeve ose sigurimin e pensionit, duke qenë se jemi një rrjet i ofrimit të shërbimeve në Bashkinë Tiranë, po edhe në të gjitha bashkitë e tjera. Le të kalojmë tek të gjitha kategoritë për cilët ju detyroheni të ofroni shërbime aq më tepër në këto ditë dhe ndoshta të plotësoni disa nevoja bazike kur situata është rënduar. Në ditë si këto, bara e bizneseve, sidomos atyre të paralizuara plotësisht në pothuajse 5 javë, është e padiskutueshme. Vetëm kryeqyteti më rezulton me 43.843 biznese të regjistruara, 37.000 nga to biznes i vogël, pra aktivitete aktive në kushte të zakonshme. Lehtësirat që ju keni propozuar janë eliminimi i taksës për hapësirën publike për rreth 10.000 biznese nëse nuk gabohem dhe pezullimi përkohshëm i tarifave vendore deri në maj ose qershor. A besoni se këto do të vlejnë dhe do të mjaftojnë për ta? Ajo që kemi bërë në mënyrë të menjëhershme ka qenë përjashtimi nga tarifa e hapësirës publike dhe kjo është bërë për muajin mars dhe prill. Por nëse do ketë nevojë dhe kjo situatë do vazhdojë, patjetër Bashkia Tiranë do i përgjigjet kësaj nevoje. Ndërkohë që kemi lehtësuar bizneset duke i shtyr afatin e tyre të pagesave të taksave dhe tatimeve të tjera që ata do të paguajnë. Nëse periudha e parë e kësaj pagese, kësti i parë ishte në 20 prill, ne kemi shtyr deri në 30 qershor dhe kësti i dytë nga 30 qershor shkon në 30 gusht. Dhe kjo do bëhet pas hapi. Ajo që do doja unë t'i bëja thirrje bizneseve të cilat janë duke punuar aktualisht dhe janë mirë nga gjendja financiare, pavarësisht shtyrjes së këtij afati që është bërë me vendim të Këshillit Bashkiak si propozimi i kryetarit Veliaj, do duhet që sa më shpejt të shkojnë dhe t'i paguajnë këto taksa për ata që kanë mundësi, sepse në fakt kjo nuk kupton ofrimin e të gjitha shërbimeve si kundër unë thash më sipër. Do të thotë më shumë tregje dhe rrugë të disinfektuara, më shumë shërbime për qytetarët që kanë nevojë duke u drejtuar atyre me shporta të produkteve bazë, më shumë polici bashkiake e cila ndjek mbarvajtjen e gjitha masave që janë marrë në teren, më shumë punonjës sociale kështu me radhë. Në fakt Bashkia Tiranë ka lehtësuar jo vetëm çështjen e tarifave dhe taksave vendore, por ndërkohë ka marrë edhe një sër vendimesh që lidhen me pagesat e bonusit të qeras për familjet, lidhet me përjashtimin nga pagesa e bonusit të qeras për 385 familje. Ndërkohë që ne përpiqemi të lehtësojmë ata që kanë më shumë nevojë sociale, apo jo, sepse kjo është qeraja që mund të rregulloj Bashkia. E kemi fjalën për pagesat e bonusit të qeras që janë të banesat sociale që janë në shkoz, por ndërkohë vazhdojmë pas një ndërprerje të gjitha pagesat që neve bëjmë si pagesë të bonusit të qeras për familjet që janë të prekura nga tërmeti ose familjet të tjera që paraprakisht kanë qenë në bonusin e qeras me 100% nga Bashkia. Zë Ruseti, do doja të më thonit nëse Bashkia si e movetësishme si njëra prej vjelëseve të taksave, ai ka ezauruar mundësitë e veta, për shembull, nuk është menduar që këto biznese do t'i lehtësonit jo me pezullim, por me një fshirje të këtyre muajve, derisa situata t'je stabilizuar.
Vendimet tona kanë shkuar patjetër edhe me qasjen e qeverisë dhe kanë shkuar si një përkthime dhe si një qasje e vendimit të aktit normativ që ka marrë qeveria. Sikundur ju thash më sipër, ky është një moment kur ne mendojmë që duke mos i paguar këto taksa, në fakt kemi lehtësuar biznesin. Nëse do duhet që kurba edhe vendimi që do duhet të marri qeveria në lidhje me bizneset në tërësi do jetë ajo e faljes, patjetër besoj që kjo do jetë edhe një përgjigje e Bashkisë Tiranë, por vlen të theksohet edhe një herë për të gjithë qytetarët që në fakt shteti mbahet me taksa dhe me tatimet të cilat i paguajnë të gjithë bashkë për të prodhuar më pas shërbime për publikun. Megjithatë, gjithmonë në rast të mos pagesës së detyrimeve mujore e vjetore në adresë të bashkisë, ata gjithmonë penalizohen. Paguajnë janë të rregullt, janë të legalizuar dhe ky është një moment që ata kanë nevojë për ju. Prandaj dhe pyes për një mundësi alternative si një prej vjelëseve taksave. Kjo është alternativa që i kemi dhënë deri tani bizneset dhe është marrë në vendim të Këshillit Bashkiak. Nëse do kemi një alternativë tjetër, patjetër do konsultohet kjo edhe me ata vetë, do duhet që të jetë në një moment të dytë. Për shembull, unë kam dëgjuar kryebashkiakun Velia, i cili në një moment caktuar foli për mundësinë e një falje qiraje nga qytetëdhënësi privat, edhe pse më vonë akti normativ parashikoi se edhe ato do duhet pezulloheshin, çka rrezikon edhe një përplasje mes palëve. Nëse bizneset, por edhe individët do të kishin një lehtësim me taksa, ndoshta mund të përballohej më lehtësisht edhe qiraja, si një formë rimbursimi. Kryetari Velia ka folur për të gjitha pagesat që i shkojnë Bashkisë Tiranë, si pagesat e qeras, të banesave sociale ose pagesat të tjera që lidhen direkt me ne. Ajo që ka referuar kryetari Velia në lidhje me pagesat private është ajo që është reflektuar si procedurë për të gjithë individët të cilët do duhet t'i drejtohen drejtorisë të përgjithshme të taksave, aty plotësojnë një formular dhe deklarojnë në të gjitha rastet kur ata kanë pasur një marrëdhënie kontraktuale ndërmjet qiradhënësit dhe qiramarrësit, deklarojnë pamundësinë e tyre ekonomike për të paguar qiran dhe aty tregohet qartësi edhe gjithë procedurat që do duhet të ndjekin. Ju më folët pak për dezinfektimin e tregjeve, megjithatë në kohë pandemie si këto mbetet një etapë e padiskutueshme edhe koha pas pandemisë nëse flasim për pastrimin dhe dezinfektimet. Çfarë ka ndërmarrë bashkia në këtë drejtim përveç tregjeve? Një firmë italiane e kontraktuar nga bashkia me sa unë kam informacion pastronte sheshin kryesor të kryeqytetit dhe ishte një lajm i mrekullueshëm. A do të ishte një alternativë pranueshme që kjo firmë ndoshta të merrte përsipër të pastronte të gjithë kryeqytetin, kësaj shmangim infeksionet, shmangim rrugët të papastra, edhe shmangim që ato të kthehen në burim rrezikshmërie për njerëzit? Në këtë moment që po flasim që nga dita e parë e shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme, në Tiranë është trefishuar mbledhja e mbeturinave që ndodhin në kosha, pra ndryshe nga më përpara kur ato ndodhin vetëm 2 ose 3 herë në ditë, tani ndodhin 5 deri në 6 herë në ditë, duke qenë se dhe konsumi i personave të cilët qëndrojnë në shtëpi tani kanë më shumë amballazhe dhe kjo ka ndihmuar, duke qenë se kemi shkuar më shpesh për të mbledhur mbeturinat, ka ndihmuar patjetër në cilësinë e higjienës, duke bërë dezinfektimin e koshave dhe të gjitha pikave të grumbullimit ku mund të bëhet. E njëjta gjë ka ndodhur me dezinfektimin e rrugëve, jo vetëm me larjen e tyre, por edhe dezinfektimin nga në ajër dhe jemi përpjekur që maksimalisht të ruajmë çështjen e higjienës së qytetit. Por duhet t'i sjellim edhe një herë në vëmendje qytetarëve që deri tani rezulton që është shumë e rrezikshme mënyra se si njerëzit e transmetojnë mes njëri tjetrit, duke ruajtur shumë higjienën e tyre personale dhe duke pasur kujdes, duke ruajtur gjatë gjithë kohës çështjen e maskave dhe dorezave dhe patjetër janë komplementare të njëra tjetrës. Pra nuk do të thotë që nëse ju shikoni që Bashkia Tiranë po dezinfekton një treg, kjo do të thotë që ju jeni të sigurt brenda atij tregut dhe mund të shmangni çdo kujdes tuaj personal ose kundërta. Megjithatë kjo është një masë shumë e mirësardhur para pranuese. Patjetër, por dua të them që ndërkohë që po disiplinojmë tregjet edhe të gjitha rrugët publike në Tiranë, ku patjetër fluksi i njerëzve ka rënë, por ne vazhdojmë të kemi të njëjtën vëmendje, e njëjta gjë vlen edhe për qytetarët. Zotëria Ruseti, nga ana tjetër nëse flasim për kantieret e ndërtimit, është njoftuar nëse nuk gabojmë se ka rifilluar puna në disa prej tyre. Pse ka një filtr nëse flasim për rrezën e kryeqytetit? Ka filluar puna kudo ku firma ka pasur mundësi që të ruaj distancën mes punonjësve të tyre, ata kanë qenë të siguruar me gjitha masat mbrojtëse dhe ku ka qenë e mundur që kjo të ndodhi.
Ka vetëm një gjë që në disa nga sektorët, ky është një moment i mirë për të vijuar me punën, në momentin që nuk ka trafik, nuk ka njerëz në rrugë dhe disa punë publike mund të bëhen pak më shpejt, nuk ka asnjë arsye pse jeta në këtë qytet të ndërpritet dhe ndërkohë që skuadra e Bashkisë Tiranë dhe një pjesë e qeverisë ndjek procedurat dhe problematikat që ndodhin në lidhje me pandeminë, një pjesë tjetër e bashkisë vazhdon të jetë në punë si çdo ditë tjetër për të ofruar çdo shërbim që qytetarët kanë nevojë në Bashkinë Tiranë. Më qenë se më përmendët shërbimet për të gjithë qytetarët e Tiranës që na dëgjojnë, gjithçka ofrohet normalisht, pra ata mund të marrin çdo shërbim në bashki dhe një pjesë e tyre online. Deri tani i kemi orientuar drejt shërbimeve online. Jemi përpjekur që edhe ata të cilët nuk kanë pasur mundësi ta bëjnë këtë gjë, në çdo njësi administrative ka qenë nga një numër telefoni aksesueshëm ku një punonjës i njësisë administrative ka lehtësuar këtë proces. Kemi hapur vetëm ato shërbime të cilat janë të domosdoshme dhe kanë qenë emergjente për qytetarët, ndërkohë që shërbimet të tjera të cilat mund të presin i kemi shtyr për një moment të dytë, po unë besoj që qytetarët gjithmonë më shumë janë duke përdorur aplikacionin e e-Albania, ku aty mund të shkarkojnë të gjitha dokumentacionet që atyre mund të i nevojitet dhe në mënyrë elektronike kanë bërë aplikimet për shërbimet e ndryshme. Unë kam dëgjuar kryebashkiakun Veliaj teksa fliste për mundësinë e abuzimeve me çmimet në treg, sot kur nevojat janë jetike, qoftë edhe nga paniku. Janë shtuar, nuk do të tolerojmë një qytet hiena, shtoshte kryebashkiaku. Ka raportime, informacione, vëzhgime, qoftë dhe personale se ka abuzime dhe ato janë evidente. A është bërë diçka në këtë drejtim? A është treguar Bashkia Vigjilente ashtu siç premtoi kryebashkiaku? Agjencia jonë e mbrojtjes së konsumatorit bën monitorime periodike të gjithë supermarketet dhe ata që tregtojnë produktet bazë të produkteve. Dhe patjetër që kemi pasur një monitorim, të gjitha rastet kur është evidentuar që ka pasur një rritje të lehtë çmimesh, patjetër kanë marrë gjobën që i takon edhe kanë pasur vendime administrative të cilët do duhet i ndjekin tashmë, por ajo që vlen për të theksuar është që nuk kemi pasur rritje të çmimeve në mënyrë 2 fishe ose 3 fishe të një produkti, kemi pasur mbase një rritje të lehtë çmimesh edhe për shkak të kërkesës së madhe të shtuar në treg. Por ndërkohë vlen për të theksuar që të gjitha institucionet të cilat bëjnë monitorimin e këtij procesi, veçanërisht Agjencia e Mbrojtjes së Konsumatorit, është çdo ditë në terren për të monitoruar këtë proces. Urojmë për kujdes të shtuar, unë ju falenderoj për kohën tuaj dhe ju uroj shëndet. Gjithmonë pas zërave politik vjen zëri ekspertizës për dhënë një ide sa më objektive për terrenet ku po shkelim, aq më tepër shtigjeve të pazakonta të pandemisë. E për këtë do të na ndihmojë sonte doktori i shkencave ekonomike, zoti Adrian Civiti. Zoti Civiti, e presim në një komunikim të drejtë për drejtë me ekranin e A2. Mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mirëmbrëma, faleminderit për Faleminderit juve për kohën, zoti Civici, me shpresën që dëgjuat parafolësit kryesisht për paketën ekonomike në nevojë për ekspertizën tuaj. A besoni se ne kemi sot recetën e asaj që ju e quani korona ekonomi, e cila pason me shumë rrisqe edhe të shtrira në kohë? Natyrisht që kjo është një paket shumë më i gjerë se sa kemi ne deri më sot, ose më saktë duhet ishte edhe mund të jetë shumë më i gjerë se kaq, sepse situata evoluon nga dita në ditë. Askush nuk e di me saktësi se sa do zgjasi ky distancimi social ose bllokimi i prodhimit, pothuajse në mbi 50% apo dhe më tepër të gjithë aktiviteteve ekonomike dhe financiare në Shqipëri, dhe natyrisht rreziqet sa vinë dhe shtohen në kuadrin e kësaj krize që ne quajmë dhe krizë koronavirusit, jo thjesht ekonomia e luftës, në sensin që çdo ditë që kalon dhe biznesi nuk punon, dy janë vështirësitë më të mëdha. Së pari, pamundësia e dhënies pagave dhe rreziku që një numër shumë i konsiderueshëm njerëzish të fillojnë të ngelin pa punë, sepse biznesi mund të jetë detyruar që të pezullojë kontratat e punës deri në një rifillim të aktivitetit, por më shumë se kaq, çështja e vetë bizneseve, qoftë ato të vogla apo sidomos bizneset e mëdha dhe bizneset shumë të mëdha apo korporatat që kanë dhe peshën kryesore në punësim edhe në rritjen ekonomike në Shqipëri, do ndjejnë vështirësitë mëdha dhe në funksionimin normal të kapitalit tyre, në sensin që aktiviteti prodhues i bllokuar nuk kupton mos realizim produkti, mos realizim fitimi, e thënë më thjesht mos realizim kontratash, bllokim shitjesh, vështirësi
shumë të mëdha. Zoti Civici, ky është edhe elementi më polemizues nëse flasim për ekonominë në kohë lufte. Është dora e zgjatur për biznesin edhe ndërhyrja që duket e domosdoshme. Sa i vjen në ndihmë realisht kjo paketë financiare? A do të reflektohet kjo dëshirë e qeverisë në nevojat që sot kanë bizneset? Deri tani ne jemi në atë që e quajmë plani A, në kuptimin që thelbi i atij plani ose objektivi kryesor ishte më tepër me karakter social. Çka do të thotë që rezervat më të mëdha që u përdorën dhe natyrisht pothuajse gjithë formulat që po përdoren në vendet e ndryshme të botës sot, pavarësisht nëse janë më të pasura apo më të varfëra, më të zhvilluara apo më pak të zhvilluara, dy janë aktorët kryesorë që e kanë marrë përsipër përballimin e kësaj krize. Nga një anë autoritetet publike, pra shteti, bashkë me buxhetin, edhe veprimet e bankave qendrore, qoftë me lehtësimin monetar, qoftë me politikat e tyre jo konvencionale. Por të kthyer në Shqipëri do thoya që pothuajse 80-90% e planit A ose paketës parë ishte paketë me karakter social, pra që garantonte përveç shpenzimeve domosdoshme në sektorin sanitar shëndetësor që ishte vija e parë e frontëve duhet përballuar, pjesa tjetër kishte të bënte me kompensimin ose dhënien e pagave, ato që ne quajmë pagat e luftës, për gjithë ata që ngelen pa punë, pra nuk kanë mundësi të marrin pagat, qoftë ata që janë në informalitet, natyrisht me kushtin që duhet të deklarojnë se janë në informalitet, dhe njëkohësisht serinë e ndihmave direkte ose indirekte që mund ta bëjnë që nga individët, shoqatave ndryshme, pushteti lokal deri dhe pushteti qendror, për cilin caktuar dhe një fond për $10 milion në Ministrinë e Mbrojtjes që të mund të ndihmonte në këtë proces. Elementi parë i vërtet dhe real i mbështetjes ekonomike dhe i biznesit ishte paketa për $100 milion ose ai që i quajnë fondi garancisë sovrane, që mund të përdorej nga bizneset nëpërmjet sistemit bankar për të marrë kredi, kryesisht kredi në formën e overdrafteve për të paguar pagat e punonjësve, po ndoshta në raste të veçanta edhe kredi për ato që quhet kapital qarkullues, pra për blerjen e lëndëve të para dhe ato shpenzimet e përditshme. Përveç kësaj, edhe një mas tjetër, shtyrja me 3 muaj e pagesës kësteve të kredive nga bizneset, të cilat natyrisht duhet ta bëjnë bashkëveprim dhe miratim përbashkët me bankat, të cilat bizneset duhet provojnë që janë nga ato lloj biznesesh shumë të prekura nga kjo krizë. Ajo që pritet tani dhe ka filluar është ajo që ne e quajmë paketa B ose plani B, i cili ka një këndvështrim shumë të madh për sa i përket të ndërhyrjes në ekonomi, edhe ndihmës bizneseve. Përballë kemi një kërkesë të institucionalizuar të mbi 25 organizatave dhe shoqatave të biznesit në Shqipëri, pra pothuajse gjithë përfshirëse, ku pasqyrohen një sër kërkesash që fillojnë që nga ato minimale që kanë bëjnë me kompensimin e një pjesë të pagave, deri me kërkesat, një grup i dytë kërkesa që kanë bëjnë me lehtësira fiskale dhe një grup i tretë kërkesa që kanë bëjnë me lehtësimin e derës në ekonomi të likuiditetit, pra që të kenë mundësi të paktën të ruajnë një lloj gjendje që mos shkojnë deri në pikën zero. Pikërisht, zoti Civici, për të mbetur në gjendjen aktuale dhe në planin A që ne kemi aktualisht në fuqi, kur më paralelizuat me nivelin global, duket se bara më i rënd tashmë i ka mbetur bankave dhe autoriteteve. Nëse kthehemi në Shqipëri, a besoni se janë biznese të rënduara duke rrezikuar kësaj likuiditetet e tyre dhe duke rrezikuar edhe të nesërmen që duket se do të jetë më e rënd në dimensionin ekonomik se sa aktualiteti? Natyrisht që pesha kryesore deri tani është mbajtur nga buxheti i shtetit. Akoma nuk është se ka marrë për masa për të marrë në konsiderat realisht pjesa e kontributit bankave, po duhet kemi parasysh që bankat janë biznes privat si gjithë bizneset e tjera dhe natyrisht ato mund të kontribuojnë nga pikpamja humane, po nuk mund të bëhen pjesë e pa kompensimet e duhura dhe pa ndërhyrjet e duhura buxhetore ose të Bankës së Shqipërisë në dhënien e kontributeve dhe apo ndihmën për kalimin e kësaj faze. Natyrisht që bizneset sa vjen situata dhe rëndohen, sepse bllokimi i aktivitetit ekonomik të tyre i bën që ose mos realizojnë kontratë, ose mos marrin të ardhurat, ose mos kenë likuiditet që të përgjigjen detyrimeve, qoftë me të tretët, qoftë detyrimet me shtetin. Dhe në këtë aspekt, shqetësimi më i madh është kozgjatja e këtij procesi bllokimi ose mos funksionimit të ekonomisë dhe të biznesit, pavarësisht nga disa lehtësime që mund të bëhen, po nga ana tjetër
çdo ditë më tepër po del në evidencë ajo që edhe ju e thatë, dilema ose strategjia që ne duhet të ndjekim. Duhet të rrim deri në nivelin e një mbështetje maksimale sociale, pra të garantojmë një nivel konsumi për shtresat e varfra, për të papunët, për shtresat vulnerabël, që është një mënyrë e përballimit thjesht, si thosh, ushqimore ose ekzistence e krizës, apo duhet fillojmë të mendojmë që dhe bizneset janë organizma gjalla, kapitali që ka nevojë për mbështetje, sepse në rast se arrin deri në një pikë të poshtme, ringritja e tyre bëhet shumë më e kushtueshme dhe shumë më e vështirë. Dhe pikërisht po të shikosh me kujdes paketat e shumë vendeve të botës, nuk po them vendet më të pasura, sepse ato i marrin për shembull dhe shumë mirë, po instrumentet e tyre kemi vështirësi dhe pamundësi për t'i zbatuar, por edhe vende si Serbia, si Greqia, si Maqedonia ose vende të tjera të afërta kanë filluar planin B ose paketën B me ndërhyrje direkte sipas nevojave të biznesit. Zoti Civici, megjithatë, analizat financiare tashmë thonë se duhet të marrim të mirëqen se kjo është ekonomi lufte. Për të dalë me pasoja sa më minimale nga ky kapitull, a është kjo filozofia që duhet të ndiqet edhe prej nesh? Natyrisht, përderisa ne e përmendim vazhdimisht që jemi në luftë, në një kuptim të përgjithshëm, lufta ka rregullat e veta edhe në ekonomi dhe natyrisht nuk mungojnë shembuj se si janë gjetur formula të ndryshme për sa i përket mbështetjes ekonomisë në kohë lufte. Dhe natyrisht ne jemi përballë dy faktorëve që na bëjnë presion nga të dy anët. Nga njëra anë kërkesat specifike të kësaj që quajmë ekonomi lufte, pra duhet të ndërmarrim masa ekstreme të pa ndërmarrë ose nganjëherë edhe të panjohura deri tani. Dhe nga ana tjetër gjithë problematika e kufizimeve të borxhit publik, të deficitit buxhetor dhe vështirësive që vendi të ketë mundësi për likuiditet dhe për injektive masive të likuiditetit në ekonomi, çka do ishte formula më e mirë. Ekuilibri midis këtyre të dyave është vendimarrja e përditshme politike që ne bëjmë. Megjithatë, nëse bëjmë një retrospektiv të shpejt për shembujt për cilët më folët, murtaja e zezë e shekullit 14, kolera në 19, kanë shtrirë pasojat ekonomike në kohë madje edhe në dekada. Si e parashikoni këtë pandemi? Për këtë po flitet shumë dhe tashmë nga institucionet specializuara po bëjnë studime të mirëfillta se si do jetë periudha e daljes. Fillimisht deri ku do shkohet me rënien ekonomike dhe me krizën, dhe pastaj si do jetë periudha e daljes. Dhe natyrisht janë përpunuar diçka skenar për grup vende të ndryshme, të cilat simbolizohen me disa shkronja. Simboli më frekuent është simboli V, që do thotë që vendet do shkojnë deri në një pikë afër zeros ose edhe minus, dhe tashmë shifrat janë të sakta edhe të qarta. Flitet bile edhe vende që mund të arrijnë në minus 10% ose minus 12% në rritjen ekonomike të tyre, që është një shifër katastrofale. Po pastaj periudha për të dalë mendohet shumë e shkurtër dhe ringritja mund të fillojë mas disa muaj shumë shpejt. Për një grup vendesh tjera ku mendojnë që duhet pjesë dhe Shqipëria me ekonomi relativisht varfër dhe delikate, më e pranueshme do ishte simboli US, domethënë që neve nëse do vazhdojë dhe 2-3 muaj kjo situatë, do shkojmë deri në një pikë kritike afër krizës, mund të jetë një recesion relativisht i lehtë ose i pranueshëm, por gjithsesi recesion ekonomik. Më lejoni shpjegoj vetëm me dy fjalë që kur bëhet fjalë për recesion nuk kuptohen të paktën 2-3 mujor me rritje ekonomike negative. Çka Shqipëria me sa duket edhe 3 mujorin e parë, 3 mujorin e fundit të 2010-s. Po edhe kur dalin shifrat e 3 mujorit parë të 2020-s, natyrisht që do jetë një rritje negative shumë. Pra nuk do të befasonte kjo kurb aq më tepër pas pandemisë. Dhe mendoj që nëse situata do fillojë të stabilizohet rreth fundit majit ose fillimit të qershorit, ne do na duhen disa muaj që të fillojmë ngritjen. Për ta shpjeguar më qartë pse mendoj kështu, sepse përtej kësaj figurës kurbës ose diskutimeve të përgjithshme, në lojë janë sektorët kryesorë që kontribuojnë në rritjen ekonomike dhe në punësimin në çdo ekonomi. Fakti që ne sektor kryesor në Shqipëri kemi sektorin e shërbimeve, sektorin e turizmit, sektorin e transportit, sektorin e ndërtimit, natyrisht janë sektor që janë prekur dhe preken shumë, dhe nëse kalon dhe sezoni veror,
Rifillimi i tyre do jetë gjithnjë i vështirë sepse pjesën më intensive e kanë periudhën e verës deri në shtator, në tetor. Po kështu dhe edhe sektorët e tjerë. Pra mendoj që ne mund të jemi në këtë lloj kurve U, që natyrisht do na duhen politika edhe më aktive, edhe më cilësore kur të fillojmë të dalim nga kjo pandemi, që ta bëjmë sa më të shkurtër këtë periudhë dhe të fillojmë një ringritje ekonomike drejt asaj rritje 3 apo 4% që synojmë. Pra sfida edhe më të mëdha ekonomike në dalje, zoti Civici, unë ju falenderoj për ekspertizën tuaj sonte dhe ju uroj shëndet. Faleminderit dhe juve, suksese. Në Kosovë, një person humbi jetën gjatë orëve të fundit duke çuar bilancin e viktimave në 4. Autoritetet raportuan dhe 5 raste të reja me koronavirus, ndërsa në total janë prekur 170 persona nga kjo pandemi. Në Maqedoninë e Veriut, 26 persona kanë humbur jetën për shkak të pandemisë COVID-19. Gjithashtu u shënuan 15 raste të reja me COVID-19 dhe në total janë prekur 599 persona. Maqedonia e Veriut ka zgjatur orarin e lëvizjes së lirë të qytetarëve, ndërsa Shtetet e Bashkuara i ofruan $1 milion ndihmë. Serbia ka regjistruar rreth 300 raste të reja, shifra më e lartë që prej shpërthimit të pandemisë, duke çuar bilancin total të prekurve në Serbi në 2447. Në këtë shtet kanë humbur jetën 61 persona. Greqia raporton mbi 1800 të prekur dhe 81 viktima. 2 kampe refugjatësh u vendosën në karantinë pasi u konfirmuan disa emigrant me COVID-19. E nëse do donim të bënim krahasime reale për të parë se ku jemi me të ashtu quajturën kurbe pandemisë, shembujt më të afërt janë fshinjët, rajoni. Kjo për shkak të rrethanave të përafërta, numrit banorëve, nivelit ekonomik e kapaciteteve mjekësore për të përballuar periudha pandemie. Një prej tyre është edhe Maqedonia e Veriut, e cila regjistron të paktën në verifikimet tona 26 viktime aktualisht dhe 599 të prekur. Por cilat janë masat, si është raporti i viktimave dhe intervali i dyfishimit të rasteve, do të na e thotë më së miri një zë specialisti nga Maqedonia e Veriut dhe ne kemi në një komunikim të drejt për drejt me ekranin A2, doktor Fadil Canën, infektolog. Mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjej. Doktor, natyrisht që kurioziteti ju një shtuar edhe për Maqedoninë e Veriut është situata orëve të fundit. Duat më konfirmoni nëse shifrat i kemi sakta apo situata ka ndryshuar ndërkohë, kjo për shkak të dinamikës së pandemisë? Shifrat janë ato që janë zyrtare tash për tash, do të thotë dikut 599 raste janë deri më ditën e sotme të konfirmuara në pozitiv në COVID-19. Nga ato kemi 26 viktima, do të thotë një shtim prej 29 rasteve të reja në 24 orëshin e fundit. Por kjo shifër normal që nuk është definitive, pasi nga qasti në qast, nga momenti në moment, kjo shifër ndryshon dhe çdo ditë në përditësimet që vinë nga autoritetet zyrtare shëndetësore, shifet që numri i të prekurve rritet me një tempo të quaj kështu të ndryshueshme. Ajo ndryshimi i numrit rasteve të konfirmuara ndodh për shkak të mënyrës, do të pas të testimit, mënyrës të detektimit të rasteve të reja. Në këto momente kemi 2 vatra të reja, se fillimisht në Maqedoninë e Veriut, siç e dini, edhe opinioni më i gjerë ishte Dibra, ajo e cila e filloi të gjithë këtë gjendje, këtë situatë. Po tash kemi Shkupin i cili i prin rasteve, do të thotë shifrës më të madhe me numër të prekurve, pas saj pason Kumanova, e cila si që dihet në orët e fundit do të ka masa më rigoroze të drejtuara nga organet kompetente shëndetësore.
Doktor, se cili shtet ka bërë për llogaritjet e para në momentin që pandemia e ka trokitur në derë, besoj dhe Maqedonia e Veriut. Kam dëgjuar ministrin e shëndetësisë Venko Filipçe, i cili aludonte se numri të prekurve sipas një llogaritje fillestare në Maqedoninë e Veriut mund të arrijë në 2000 deri në 2500. Si është në raport me parashikimin situata aktuale dhe shtimet e rasteve? Është një vlerësim i personit të parë, në fakt, ministrit të shëndetësisë, i cili në bazë të sugjerimeve që i ka nga ekspertët epidemiologjike, parashef një shifër të tillë, por nga ajo që shifet në terren dhe nga mënyra se si rastet shtohen nga momenti në moment, ka skenar të ndryshëm epidemiologjik. Unë të jem i sinqert, mendoj që ajo shifër do jetë ndoshta edhe 2 fish më e madhe se sa parashikimi i ministrit të shëndetësisë. Nga se deri tash në bazë të një skenari epidemiologjik dalin përputhen të gjithë to numrat të cilët deri në ditën e sotme. Një skenar të aty kështu ma optimal epidemiologjik parashifte dikun që më datë 5, fakt 6 të jetë në shifra dikun të 520 deri 550 raste. Ajo u dëshmua në terren dhe shifet që shifra ka arritët dikun deri në 599 raste. Në datën 7 keni 599 raste. Doktor, ju e dini që testimet e kryera në një vend janë kryer në temë diskutime shkudo në glob që po përballet me pandeminë. Cila është mesatarja e testimeve të cilat kryen në Maqedoninë e Veriut? Ditët e fundit nga të dhënat që i kemi nga Instituti i Shëndetit Publik, në të cilën institute dhe kryen pjesa dërmuese e testimeve, arrihet diku në shifër 250 deri më 300 teste. Dhe kjo shifër është shifër optimale, por në këtë numër të testimeve varet shumë cilët grup mosha dhe cilët faktikisht rajone të prekura testohen. Edhe ajo është një faktor me rëndësi në numrin e detektimeve reale, do të kisha pas thënë të rasteve të prekura me COVID-19. Doktor, cilat janë kriteret të cilat janë rekomanduar për të ndjekur testimet të cilat i ka aplikuar Maqedonia e Veriut? Ju aktualisht testoni vetëm personat simptomatik, pra njerëzit të cilët shfaqin simptoma dhe i nënshtrohen testimit, apo shkoni edhe më tej në rrethet e dyshuara në personat të cilët kanë shqetësime nëse mund të jenë të prekur me COVID? Fillimisht testoheshin vetëm personat e prekur dhe rrethi më i ngushtë, po tashmë varësisht nga simptomatologjia, pra arsye se veç kemi transmetim të mbrëmshëm të virusit SARS koronavirusit të ri, dhe kështu që përpos personave të prekur testohen edhe rajonet të caktuara të cilat nga ekspert përgjegjës pranë Ministrisë të Shëndetësisë shihen si rajone që potencialisht mund të jenë vatra shpërthimi. Dhe ato koncentrimi i autoriteteve është pikërisht në ato rajone. Tash për tash, siç theksova edhe më lartë, është rajoni i Kumanovës dhe një rajon i Strugës që përfshin një fshat labunisht. Këto dy rajone janë rajone të cilat na vinë edhe rastet, ta them kështu, më të ndërlikuara nga këto rajone dhe të cilët kanë një pasqyrë klinike më të komplikuar dhe kanë nevojë për trajtim hospitalor. Doktor, në informacionet tona, me qenë se jemi të trajtimi spitalor, klinika e Shkupit tashmë ka të mbushur gjysmën e kapacitetit të saj. Gjysmën e asaj çfarë mund të ofrojë. Si bëhet me kapacitetet? Unë do të thotë deri sot kam mbi gjysmën, 3/4 do të kisha pas thënë të kapacitetit, kështu që dita ditës pritet që kapacitetet e klinikës për sëmundje infektive të stërmbushen, por pas saj ka planin B nga autoritetet shëndetësore. Ajo është një klinik mobile e cila me një intensitet
kapacitet të lartë ndërtohet pranë klinikës universitare për sëmundje infektive. Kështu që pas përmbushjes së kapacitetit në kuadër të klinikës infektive, atëherë do të kalohet në spitalin mobil. Por hipotetikisht në rast se mbushet edhe kapaciteti i asaj hapësire e cila është e parapat pranë klinikës infektive, atëherë do të shkohet në lokacionet të cilet janë të parapara nga Ministria e Shëndetësisë. Doktor, një element që duket se bën diferencën në Maqedoninë e Veriut, por edhe në Serbi, është numri i lartë i personelit mjekësor të infektuar. Në rastin tuaj më rezulton 9% të prekurve. Pse besonit këtë ndodhur kjo? Mobilizimi vonuar, masat vonshme apo mungesë e mjeteve dhe pajisjeve për të mbrojtur? Po fillimisht, të jemi realist, fillimisht do të thotë ta quaj nga autoritetet shëndetësore, situata nuk u kuptua me seriozitetin e plot dhe reagimi ndaj masave ndoshta ishte pak i vonuar, ta them kështu. Në fillim do të thotë çdo flasim për persona shëndetësor të prekur, të gjithë janë nga ta quaj nga spitalet rajonale, nuk janë do të prekur në klinikën universitare për sëmundje infektive, kemi vetëm një teknik. Gjithë stafi tjetër i cili ka qenë i ekspozuar në fakt në testimet e bëra do të thotë si mundësi kontakti me personin e prekur, krejt kanë rezultuar negativ. Pjesa dërmuese të infektuarave është nga spitalet të qyteteve të ndryshme, ku fillimisht do të thotë rastet nuk i kanë kuptuar me seriozitetin që duhet kuptuar kjo situatë e përgjithshme, e cila prania e virusit mund të jetë gjithkund i përhapur. Dhe kështu që rastet e para kanë qenë, të them kështu lirisht, nga pakujdesia e personelit mjekësor. Por pas këtyre rasteve tash me një intensitet të shtuar, do të thotë janë marrë gjithë masat nga autoritetet shëndetësore dhe anekën do të thotë qyteteve të Maqedonisë kemi një shtim të masave do të thotë të nivelit më rigoros në këtë drejtim. Dhe besojmë që në të ardhmen do kemi shumë më pak numër të prekurve të personelit shëndetësor. Një tjetër objeksion që besoj vlen për t'u analizuar janë targeti i moshës dhe sëmundjet bashkëshoqëruese. Në disa raportime për Maqedoninë e Veriut vihet re një numër i konsiderueshëm viktimash nga 26 të cilët janë pas sëmundje të dyta. A mund të ma konfirmoni? Nuk do të kisha pas thënë se pikërisht është ashtu. Parasysh se në një rast të tillë gjatë ekzaminimit dhe anketimit ta quaj epidemiologjik, ndonjëherë mungojnë të dhënat. Kemi pas raste në të cilat fatkeqësisht pasi që personat kanë mbaruar letalisht, nga familjarë të afërt kemi marrë të dhëna se personat në fakt të cilët fillimisht nuk kanë ta quaj kështu, nuk kanë qenë të sinqert në atë anketimin epidemiologjik, ka rezultuar që të kenë edhe sëmundje shtesë, fakt me komorbiditete. Pra ndoshta këtu ndodhe dhe konfuzioni të dhënave, informacioneve për pacientët që sot janë viktima. Pikërisht pajtohem me këtë fakt se ai konfuzion ndodh për shkak se në këtë ta quaj kështu hutit përgjithshme se shifet një panike edhe në populatë i cili është i pranishëm çdo kund, çdo qytet, do të thotë edhe gjatë atyre ekzaminimeve që bëhen klinike dhe asaj anketës epidemiologjike rezulton shpesh që pacientët të mos jenë të sinqertë deri në fund dhe nuk ka mekanizëm në atë kontaktin e parë me pacientin që të mundet të verifikohen të gjitha ato të dhëna. Dhe varësisht ashtu se siç deklarohen nga pacientët, ashtu edhe shënohen. Dhe pastaj pas analizës, pas asaj kur ato janë viktima dhe bëhet një analizë nga ajo anamnezë dhe ajo anketë epidemiologjike, rezulton që ato të mos kenë komorbiditete. Por në fakt shumicën e rasteve gati se të gjithë kanë pasur
morbiditete me përjashtim të disa rasteve që është fakt që kanë rezultuar nga një shëndet i plot. Kishim rast para 2 ditëve ku me sa di janë disa prej vërtet rasteve të fundit ose më saktë 3 prej 26. po, i cili nuk jep të asnjë të dhënë për ndonjë komorbiditet, ai dhe i cili në një mënyrë rapide të ai u përkeqësua gjendja shëndetësore dhe kështu që në fund të rezultoi me Doktor letalitet. Cana, ju vini nga orë të gjata shërbimi në punën tuaj intensive dhe të vështirë të këtyre ditëve. Unë ju falenderoj që na dedikuat këto minuta dhe ju uroj shëndet. Ju falenderit edhe juve. Këto ditë, falë kësaj lufte të pamëshirshme, ne njohëm një anë me vlerë të aseteve kombëtare, që punojnë e veprojnë jashtë. Kur them asete, flas për njerëz të mirëshkolluar, intelektual, kryesisht të fushës së mjekësisë, shtetas shqiptar që sot nuk e kanë kursyer veten kudo ku janë në botë, duke qenë në ballë të rrezikut. Pa diskutim, Italia mban rekordet të shqiptarëve të integruar në sistemin e tyre shëndetësor, që edhe këtë herë luftuan të barabartë e u ekspozuan njësoj para rrezikut. Jo të gjithë ja dolën, jo të gjithë po ja dalin. Por ne do të na ndihmojë zonja Blerina Resuli, mjeke onkologe e cila vepron në Rom, e cila për fat të keq rezultoi pozitive në fillim të muajit mars për COVID-19. Por sot, veç informacioneve për situatën, ka një lajm të mirë për të ndarë me ne me sa dim, analizën ku tashmë rezulton negative në orët e fundit. Zonja Resuli, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Unë e dash lajmin, ju mbetet ta konfirmoni. Mirëmbrëma, ju falenderoj për ftesën, po lajmi është ashtu siç e thatë ju dhe unë e konfirmoj atë. Atëherë ju tashmë jeni e shëruar, le ta quajmë kështu. Po, unë tashmë jam e shëruar fatmirësisht. Si ka qenë periudha kur juve ju desh përballeshit me COVID-19, kur e mësuat lajmin dhe besoj se ekspozimi ka qenë në vendin tuaj të punës? Atëherë, unë me datën 11 mars bëra tamponin dhe me datën 12 më është komunikuar nga një koleg i urgjencës që më bëri tamponin që isha pozitive ndaj koronavirusit. Sigurisht jam e bindur që kontakti është në punë, nuk di të them nëse është një koleg apo një pacient, por numri të prekurve të paktën nga ne kolegët është shumë i lartë në aty ku punoj unë në Poliklinikën Umberto Primo dhe sigurisht kontakti vjen nga aty. Zonja Resuli, si e pritët lajmin kur ju konfirmuat pozitive dhe si e menaxhuat veten? Ju vini edhe nga fusha, jeni mjeke onkologe dhe besoj e kishit pak më të lehtë, ndoshta edhe autokurën që mund do t'i bënit vetes në kushte shtëpie. Sigurisht, duke qenë dhe mjeke vet, është më e lehtë për ta menaxhuar situatën, por nga ana tjetër kam pasur gjithkohës edhe mbështetjen e kolegëve të mi, si kolegëve të urgjencës, të cilët çdo ditë na merrnin në telefon, por edhe atyre të shërbimit të higjienës që po prap çdo ditë na kontaktonin në telefon dhe na kishin lënë edhe një numër për në çdo lloj rasti urgjence të mund t'i kontaktonin. Unë për veten time nuk isha as pak e prekupuar kur mora vesh lajmin. Më tepër pjesa e ankthit ishte për familjarët e mi, sigurisht për faktin që mund të vë ata në rrezik nga kjo sëmundje. Zonja Resuli, dhe si vepruat me ata? U detyruat i testonit, i tampononit dhe familjarët që ndrorit në distancë me ta? Atëherë, në Itali, ashtu si dhe në shumë vende të tjera, nuk testohen personat që nuk kanë simptoma, personat asimptomatik nuk bëhet një tampon, por mua më desh të izolohem nga të gjithë familjarët e mi. Ju izoluat. Megjithatë, unë besoj se keni pasur një trajtim për veten duke qëndruar në kushte shtëpie. Thuhet se trajtimi është i thjeshtë si në një moment të sezonit gripal. Megjithatë, ata që ju dëgjojnë besoj kanë kuriozitet të shtuar për ta marrë vesh. Si e trajtuat veten? Atëherë, unë hyn atë çfarë është stadi i parë i sëmundjes së koronavirusit, do të thënë një person me simptoma të lehta dhe pa patologji të tjera të shoqëruara. Do të thënë, unë jam një person që nuk kam patologji të tjera, i përkas një grup moshe që është nën 60 vjeç dhe sipas protokolleve që aktualisht përdoren në Itali, në raste të tilla bëhet vetëm monitorimi i parametrave vitale dhe kontrolloja çdo ditë rregullisht si temperaturën e trupit, ashtu dhe saturimin e oksigjenit në gjak, nëpërmjet një saturimetri të thjeshtë që bëhet në gisht, dhe nga ana tjetër kam marrë vetëm paracetamol.
Zoja Resuli, arritët ta kuptonit momentin kur COVID-19 po fillonte të ikte nga fiziku juaj? A ishte lehtësisht e evidentueshme kjo? Mund të them që po, sepse pjesa më e madhe e simptomave që kisha filluan të mos ishin më prezente. Ajo që ngeli ishte vetëm pjesa e humbjes nuhatjes e aromave dhe që vazhdon akoma dhe sot e kësaj dite. Nuk është aq shumë e theksuar siç ka qenë para 2 javësh. Kam filluar në një mënyrë shumë të lehtë të ndjej disa nga aromat, jo të gjitha. Por mund të them që kjo situatë po normalizohet. Zoja Resuli, ju dje keni marrë përgjigjen e tamponimit ose testimit të dytë ku konsideroheni tashmë e shëruar. A është e domosdoshme ose e nevojshme të keni një testim tjetër? Po, do kem dhe një testim tjetër, sepse është e nevojshme dhe një testim tjetër. Më pas vjen një certifikat nga neve quajmë AZL, që është qendra shëndetësore e lagjes, që na jep neve një certifikat në mënyrë të tillë që të mund të lëvizim nga shtëpia, pa atë në këtë momente nuk mund të lëvizim dhe nuk mund të rikthehem dot as në punë. Pra, në kushtet ku ju jeni, edhe pse quheni e shëruar, nuk mund të frekuentoni ambientet publike aq më tepër detyrën dhe profesionin tuaj. Akoma nuk është e mundur një gjë e tillë. Zoja Resuli, megjithatë e rëndësishme është që jeni të stabilizuar, mirë me shëndet dhe keni tekaluar këtë sfidë. Duke u referuar profesionit tuaj dhe aty ku po kontriboni në Rom, do doja të më jepni një panoramë të përgjithshme. Si po e tekalon Roma këtë luftë vështirë me Covidin? Atëherë, situata në Rom në krahasim me pjesën tjetër të Italisë është pak më e qëndrueshme, mund të them. Numri i rasteve në Rom në total është rreth 3300 raste të shënuara, që sigurisht në krahasim me rastet e rajonit të Lombardisë, 3300 flas në të gjithë rajonin e Lazios ku bën pjesë Roma, jo vetëm në Rom. Është rreth 10 fish më pak me situatën që po përballet Lombardia, që është qendra vatra kryesore e këtij infeksioni në Itali aktualisht. Nga buletini i fundit i transmetuar sot në datën 7 prill, në Rom ka pasur vetëm 26 raste të reja të diagnostikuara si pozitive. Kështu që situata aktualisht mund të them që është e menaxhuar mirë, të paktën në Rom, mund të them. Dhe sigurisht masat parandaluese në shtëpi kanë arritur të funksionojnë. Me kënaqësinë më të madhe për shëndetin tuaj tashmë të mirë dhe stabilizuar, unë ju falenderoj shumë për kohën që e ndat për ne. Uroj shëndet për ju dhe familjen dhe punë të mbarë në rikthim. Faleminderit dhe juve dhe përfitoj nga rasti sot në ditën e shëndetësisë të shpreh mirënjohjen time për të gjithë kolegët që janë në vijim të parë në luftë me këtë pandemi botërore. Mirënjohje keni edhe nga ana jonë, edhe nga Shqipëria, sidomos për ju që na bët krenare dhe në ditë si këto. Faleminderit, ju falenderoj për intervistën. Faleminderit juve, shëndet. Në Itali ndërkohë shënohen 604 viktime në 24 orët e fundit, duke shënuar një rënje të lehtë të vdekshmërisë, por pandemia vion të godasë rënd sistemin e shëndetësisë në Itali. 5 mjek kanë humbur jetën gjatë orëve të fundit, ndërsa në total janë 94 viktima mes personelit shëndetësor. Pandemia koronavirus godet rënd sistemin e shëndetësisë në Itali. 5 mjek të tjerë kanë humbur jetën gjatë orëve të fundit, ndërsa në total janë 94 viktimat mes personelit shëndetësor që prej shpërthimit të virusit të rrezikshëm në vendin fqinj. I lartë mbetet dhe bilanci të infektuarve në këtë sektor, me mbi 6.000 të tillë. Vetë sakrifikimi për të shpëtuar pacientët është vlerësuar pa mas nga presidenti italian Sergio Mattarella, i cili dërgon një mesazh falendërues për bluzat e bardha në ditën botërore të shëndetësisë. Mirënjohje për infermierët në linjën e parë, si dhe për mjekët, asistentët dhe studiuesit. I kemi parë të punojnë deri në pikën e fundit të fuqisë së tyre për të shpëtuar jetë njerëzore dhe shumë prej tyre e kanë paguar me jetë.
I gjithë globi ju step skenarit italian të Covid-19, madje edhe Shqipërisë, duket se i shërbeu për të mobilizuar shpejt që një përhapje ngjashme e pandemisë, që me sa duket e gjeti Italinë të paorganizuar, të bindur vonë për rreziqet, mos të na trokiste në derë eksaktësisht njësoj. Por italianët duket se shohin kurbën e rasteve të reja në rënje, si një mundësi e artë për të rifilluar jetën normale. E kësaj, autoritetet shëndetësore në Itali i trëmben keqazi. Një alarm fals që do t'i bënte edhe më tragjike pasojat në Italinë tashmë të gjunjëzuar nga pandemia. Por 24 orët e fundit nuk duken premtuese, sërish 604 viktima në një ditë tjetër janë sinjale as pak i mirë për çdo që sugjeron se po afrohet fundi. Megjithatë, ne marrim sërish zërin e ekspertëve e këtë mbrëmje ndalojmë virtualisht edhe në Brescia, ku na pret doktor Julian Balla. Doktorin e mirëpresim, mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mirëmbrëma. Doktor, rajoni juaj një tjetër pjesë delikate kur flasim për luftën me pandeminë, me Covid-19. Do doja një raportim të përmbledhur të orëve të fundit nëse flasim për Brescian. Paka shumë edhe Brescia ka ndjekur trendin e Italisë në përgjithësi. Pra, ka pasur një rritje të lehtë të numrit të pacientëve në krahasim me dje, pra janë diku tek 117 pacientë më shumë, por numri të shtruarve në total ka ardhur në rënje. Pra, në qoftë se kemi pasur 117 raste të reja, diku tek 80-85% e tyre dërgohen sërish në shtëpi, pra nuk është se janë shtruar në spital, por ka pasur diku të rreth 170 raste shërimi, kështu që po ta marrësh në total numri i pacientëve të shëruar është në rënje. Pra numri i pacientëve të shtruar është në rënje. Doktor, edhe nga analizat e nga raportimet që vinë orë pasore për Italinë, duket se tonet po relaksohen. Megjithatë, a është momenti më i mirë ky për ta bërë një gjë të tillë? Duket se autoritetet po i stepen një lloj mendësie të liruar të njerëzve që priren të dalin e të rikthehen normalitetit. Duket se shifrat nuk janë provë për këtë. Jo, të them të drejtën, perceptimi faktikisht në rrugë ai është, por jo, nuk është tamam ashtu me kuptimin që njerëzit nuk është se kanë filluar të dalin nëpër rrugë ose të lërohen. Ndodhi një lloj tamtami nëpër rrjetet sociale që njerëzit sikur e shprehen dëshirën, sepse faktikisht të rrish në karantinë nuk është as pak e këndshme për asnjëri, dhe shprehen dëshirën që të dilnin, të fillojnë jetën sa më shpejt, por autoritetet në të gjitha mënyrat, si në rrjetet sociale, si për në televizion, kanë bërë thirrje që të mos ulin vigjilencën as pak, që t'i mbahen rregullave akoma, bile ditën që pardje rejoni Lombardisë miratoi një lajm, një masë akoma më shtrënguese që detyron njerëzit që të dalin të gjithë me maska në rrugë, që deri para 2 ditësh nuk ishte, morën dhe të themi një masë më ekstreme me stonjzash. Doktor, më konfirmuat se numri të shëruarve sa vjen e po rritet. Çfarë po ndodh me këtë kategori? Apo merren ata si modele ose palcat e tyre për t'u analizuar, ndoshta në këmbim të një vaksine, në këmbim të një kure për të parë këtë numër të shtuar nga Italia dhe kjo periudha post-pandemike? Imunizohen, si e kalojnë, cilat janë simptomat, pra analiza në të mirë të daljes nga kjo situatë? Ajo që deri në këtë moment që flasim konsiderohet si gold standard, me kuptimin që një person konsiderohet i shëndetshëm është që bën 2 tampone masi ka kaluar simptomatologjia që ai paraqet, bën 2 tampone në 24 orë dhe në qoftë se këto 2 tampone rezultojnë negativ, pacienti konsiderohet i shëruar. Megjithse i mor larg se para një javë 10 ditësh në rajonin e Venos në Negrar ndodhi një rast një paciente kinez me origjinë nga Kina që kishte bërë 2 tampone negativ dhe pastaj pas një 10 ditësh u detyruar të rishtrohej në spital sepse tamponi që përsëritën në momentin që u paraqit sërish në urgjencë rezultoi pozitiv. Pra, ndërsa për sa i përket përgjigjes pyetjes suaj, më falni që për punën e analizave konfirmuese nuk ka asgjë të kodifikuar. Ajo çka paraqitet më e saktë në këtë moment që flasim, megjithëse të flasësh për saktësi është pak utopi, është një analizë, pra një
punë shkencore që kanë zhvilluar në Universitetin e Pavijës, më saktë në Poliklinikën e San Mateos, që kanë arritur të izolojnë antikorpet, pra dhe brenda pak ditësh përflitet që në të gjithë Italinë të filloj të testohet në rang kombëtar kjo lloj analizë gjaku, le të themi, që teston pra antikorpet për antitrupat e personave të shëruar. Por përsëris mbetet akoma për të konfirmuar, sepse në momentet që flasim në Itali ka rreth 100.000 pacient dhe rasti që ata që kanë paraqitur pra është zhvilluar tek 150 pacient dhe të themi që është në trajtim eksperimental, siç të gjitha trajtimet mjekësore që janë bërë deri pra gjë të kodifikuar për momentin nuk ka. E vërtet, doktor Balla, ndërkohë që kurba e rasteve të reja ka ardhur nga dita në ditë në rënje dhe kjo pa diskutim që është një tregues pozitiv, a mund themi diçka më shumë për targetet e prekura? A ka ndryshuar, a ka një diferencë me fillimet e pandemisë në këtë drejtim? Jo, të paktën nga eksperienca personale që flas, jo, të them të drejtën akoma brezmosha më e prekur vazhdon të jetë ajo e mbi 75 vjeç. Kështu që jo, të paktën trendi që kam parë unë personalisht, jo, nuk është se ka ndryshuar të them të drejtën. Pavarësisht se është pyetja më e shpesh që bëhet, ajo është më e zakonshme dhe ka më shumë kuriozitet. Mënyra e trajtimit të tyre, personave të hospitalizuar sidomos, a ka të reja në këtë drejtim nëse flasim për Italinë? Jo, në këtë momente që flasim ka disa një trajtim i ri që është paraqitur këto 2 ditët e fundit. Unë e lexova sot të them të drejtën në rajonin e Friuli Venecia Giulias, më saktësisht në qytetin e Udines, një grup që përbëhet nga infektivolog dhe një onkolog në mos gaboj, tani nuk duhet të them diçka të pasakt, por ata kanë marrë gjakun e disa pacientave, e kanë trajtuar, e kanë pasuruar me ozon, diku tek 200 ml gjak dhe është trajtuar, pra është pasuruar me ozon dhe pastaj ky gjak është është bërë transfuzion pra e pacientave, po i njëjti gjak dhe kanë sjell edhe ata një lloj përmirësimi të dukshëm. Por përsëris numrat për të folur janë akoma shumë të ulët, sepse ata kanë trajtuar diku tek 36 pacient, 30 prej tyre janë përgjigjur shumë mirë, ndërsa njëri prej tyre është përkeqësuar dhe është detyruar të çohen në terapi intensive. Përsëris për nga vlera shkencore janë numra shumë të ulët, kështu që të flasësh për një diçka të re është e parakohshme. E vërtet, doktor, në komunikimet e para, kur pandemia kishte marrë dhënë dhe shifrat ishin krejtësisht të frikshme, ne kemi folur dhe kemi kushtuar rëndësi kapaciteteve për t'ju përgjigjur, kapaciteteve për t'i dhënë përgjigjen dhe trajtimin e duhur shëndetësor, cili do pacient që do të trokas në qendrat spitalore. Si jemi në këtë drejtim sot? Normalisht e thash edhe më përpara. Tani e ke puna deri diku na është lehtësuar, me kuptimin që deri pak ditësh, duket sikur kanë kaluar vite, por deri para pak ditësh pacientët detyroheshin të mbaheshin kur ishin me fat nëpër barela, sepse ka pasur momente që pacientët janë detyruar nëpër urgjenca, në pritjet e një shtrati për të ushtruar pra në një pavion në një repart, është detyruar që të presin 24-48 orë edhe nëpër të shtryer nëpër dysheme. Pra nuk ndodheni më në këtë situatë. Jo, tani për tani në momentet që flasim, jo, spitali që punoj unë tani për tani deri sot në ora 8 që unë kam lënë turnin, kishte diku të rreth 30-40 shtretër Covid të disponueshëm dhe 5 ose 6 për tyre ishin në terapi intensive. Doktor, po trendi i testimeve për bresha në momentin që ne flasim? Ka ardhur në rritje. Përveç sot, sepse për sot nuk i kam të dhënat të them se sa tampone. Le të marrim një mesatare të ditëve, të djeshmen javën e kaluar, cila ka qenë mesatarja e testimeve në një ditë? Në Brescia bëhen diku tek 5.000 testime në ditë, në mos e gaboj, në 24 orë. Po sepse faktikisht është vetëm një laborator që është ai i qendrës spitalore universitare, ku ndodhen edhe mjekët edhe infermierët shqiptarë që kanë ardhur nga Shqipëria, pra është i vetmi laborator ku kryen testimet. Dhe kapaciteti i tyre është diku tek 5.000 tampona në 24 orë.
Doktor, e pa diskutueshme që mësoni çdo orë dhe çdo ditë nga kjo eksperiencë e vështirë dhe përballja me pandeminë, nëse keni një mesazh, një sugjerim për dhënë për njerëzit që u dëgjojnë dhe besojnë eksperiencën tuaj, sepse është reale dhe vjen nga tereni. Kam thënë edhe shumë herë më përpara, nuk ka absolutisht asnjë lloj sistemi shëndetësor që mund të përballojë një krizë të përmasave të tilla. E vetmja mënyrë është ajo e racionalizimit të numrit të pacientave. Pra, të thënë e përkthyer me ndryshe është karantina. Qëndroni në shtëpi, jeni pak të durueshëm, gjyshëri tan ka bërë sakrifica shumë më të mëdha, shumë prej meje kanë thënë, shumë personazhe kanë thënë, kanë njerëz që u shkërkuar të shkojnë në luftë, neve ose atyre u kërkohet të rrinë në shtëpi me fëmijët e tyre. Ka shumë prej nesh kolegët e mi që nuk kanë mundësi që të takojnë fëmijët e tyre edhe për një muaj ose 40 ditë që nuk kanë parë fëmijët e tyre, ndërsa ju kërkohet të rrinë në shtëpi me fëmijët e juaj. Kështu që ju lutem, qëndroni nëpër shtëpi, zbatoni urdhrat dhe udhëzimet e autoriteteve dhe do ta shikoni që kjo periudhë kaloj shumë shpejt dhe jeta do të marrë rrjedhën normale. Faleminderit juve për mesazhin pozitiv, për këshillat dhe sugjerimet dhe kurajo. Urojmë që t'ja dilni e shumë shëndet për ju dhe familjet tuaja në këto ditë vështira. Faleminderit juve. Mirupafshim. Të nderuar shikues, nga lidhja në lidhje, duke komunikuar nga Italia në disa shtete të rajonit përpara se si është situata, është momenti të shohim në shifra. Ato janë treguesi më i saktë dhe më i mirë se çfarë ndodh në rang global aktualisht në kohën që ne flasim. Pa diskutim është Instituti John Hopkins, i cili orë pas ore bën përditësimet e shifrave të fundit, të cilat vijnë nga i gjithë globi. Ne do të kemi mundësi ta kemi të aksesuar këtë tabel online për të parë shifrat e fundit nga bota. Totali i personave të prekur tashmë ka kaluar 1.400.123. Kjo është shifra, na e konfirmon zyrtarisht edhe kjo tabel. Totali i personave të vdekur në rang global tashmë është 80.759, ndërsa totali i personave të infektuar, nëse flasim për të gjithë globin, është 297.934. Edhe tabela tashmë i konfirmon zyrtarisht këto shifra. Do të mbetemi fillimisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që rezulton aktualisht më e prekura në numër të prekurish, por dhe viktimash. Personat prekur rezultojnë 388.256 në SBA. Personat të vdekur 12.000, personat të shëruar rezultojnë për momentin 20.921. Spanja ka personat të vdekur 120.000, 13.000 të cilët janë viktima, personat shëruar 23.208. Italia gjithashtu është një tjetër shef i cili ka pasur shifra të prekurisht të larta, të cilat ne kemi ndjekur dhe konfirmuar orë pas ore, edhe kjo tabel na e rikonfirmon zyrtarisht. Totali të prekurve në Itali flet për 135.586 të prekur. Italia ka aktualisht 17.127 viktima dhe personat të shëruar raportohen 24.392. Do të shohim Francën, e cila gjithashtu është e prekur dhe ka raportuar një përkeqësim në orët dhe ditët e fundit. Në Francë, kur flasim për të prekurit, janë 110.043. Nëse flasim për viktima, tashmë shifra ka arritur në 10.343, ndërsa personat të shëruar në Francë raportohen 19.516. Gjermania ka personat të prekur mbi 100.006, megjithatë personat të vdekur ka aktualisht 1.942. Personat shëruar në Gjermani raportohen 36.081. Do të ndalojmë edhe në Kinë së fundmi, në origjinën e kësaj pandemie të rrezikshme, e cila ka shënuar përmirësim të dukshëm dhe më shpejt madje se vendet e tjera. Personat prekur flitet për 82.718. Personat të vdekur në Kinë raportohen zyrtarisht 3.335, ndërsa personat shëruar, nëse flasim për të gjithë territorin kinez, janë aktualisht 87.410, që na i konfirmon zyrtarisht edhe kjo tabel. Megjithatë, ekspertët parashikojnë bilans tepër tragjik për Europën, ku Mbretëria e Bashkuar pritet jetë vendi më i prekur nga COVID-19. Mbretëresha e Britanisë së Madhe falenderoi të gjithë mjekët dhe infermierët për punën e tyre në kohën e pandemisë koronavirus, pikërisht sot në ditën botërore të shëndetësisë. Mbretëresha Elisabeta vlerësoi dedikimin e mjekëve, infermierëve dhe punonjësve të tjerë të shëndetësisë gjatë pandemisë së koronavirusit në një mesazh me rastin e ditës botërore të shëndetit. Monarkja, e cila gjendet aktualisht në kështjellën Windsor për krah bashkëshortit të saj princit Filip, falenderoi gjithashtu profesionistët mjekësor për përkushtimin vetmohues, siç e cilësoi. Mbretëresha shtoi se kohë të tilla sprove mund të nxjerrin në pamë më të mirën e shpirtit njerëzor.
Dedikimi I punonjësve të shëndetësisë është një shembull për të gjithë ne, ishin fjalët e sondimtares britanike. Deklarata e saj u publikua përmes një video mesazhi në llogarinë e familjes mbretërore në Twitter. Më herët u tha se Elisabeta po informoi vazhdimisht nga Downing Street lidhur me gjendjen e kryeministrit Boris Johnson, I cili gjendet në terapi intensive pas përkeqësimit të gjendjes shëndetësore nga COVID-19. Mesazhi 93 vjeçares erdhi 2 ditë pas fjalimit historik të dielën, përmes të cilit I bëri thirrje popullit të bëhej bashkë në luftën kundër koronavirus. Britania e Madhe raporton më shumë se 700 viktima në 24 orët e fundit dhe mbi 55.000 të prekur nga COVID-19. Megjithatë, një studim të rënditës I Universitetit të Washingtonit sugjeron se ishulli mund të vuajë humbjen e rreth 66.000 jetëve njerëzore deri në muajin korrik, duke u bërë vendi I prekur më rënd në të gjithë Europën. Modelet të projektuara nga shkencëtarët tregojnë se mbi 150.000 njerëz në kontinent ka gjas të humbin jetën nga virusi I ri korona. Italia, Spanja dhe Franca do të shohin gjithashtu shifra tragjike sa I takon numrit të viktimave nga 15 deri në 20.000 në secilin vend. Franca tashmë ka kaluar shifrën e 10.000 viktimave nga fillimi I emergjencës koronavirus. Dita e fundit ka qenë tragjike me një rritje të ndjeshme të personave që kanë humbur betejën me COVID-19. Vetëm në 24 orët e fundit janë regjistruar 1.417 viktima, plot 820 më tepër se një ditë më parë. Numri tejet I lartë mund të shpjegohet me vonesat në konfirmimin e vdekjeve në ditët e kaluara, duke qenë se fundjava sapo ka kaluar. Shifra u zyrtarizua gjatë një konference përshtyp nga drejtori I përgjithshëm I shëndetësisë Jérôme Salonom, sipas të cilit numri totalit prekurve nga koronavirus në Francë është 109.069 persona, që ne situam edhe pak minuta më parë të përditësuar. Ndërsa Shtetet e Bashkuara të Amerikës po përjetojnë javën më të vështirë që prej shpërthimit të pandemisë koronavirus. Më shumë se 11.000 persona kanë ndruar jetë për shkak të virusit, ndërsa në total janë prekur mbi 360.000 persona. New Yorku mbetet shteti më I prekur nga COVID-19. Guvernatori Andrew Cuomo raportoi bilancin më tragjik të ditëve të fundit. Vetëm në këtë shtet amerikan humbën jetën më shumë se 700 pacientë në 24 orë. Ai njoftoi se shumë pacientë do të transferohen në anijet spitale të dërguara nga qeveria federale e presidentit Trump, ndërkohë në Wisconsin po mbahen votimet për zgjedhjet paraprake presidenciale. Demokratët kundërshtuan zhvillimin e tyre, por republikanët fituan 2 beteja ligjore. Rikthehemi në vend ku qeveria tashmë ka miratuar vendimin për garancinë sovrane për bizneset, aktiviteti I të cilëve është prekur nga situata e krijuar nga koronavirusi. Kështu, kompanitë në vështirësi financiare do të mund të marrin kredi vetëm për të paguar pagat e punonjësve, të cilat nuk duhet jenë më të larta se 150.000 lekë. Sipas vendimit, bankat e nivelit të dytë nuk mund të vendosin normë të lartë interesi se 2.85%, ndërsa afati I shlyerjes është një periudhë 2 vjeçare. Ndërkaq në aprovimin e bankës, subjektet do të kenë mundësinë e ristrukturimit të kredisë gjatë kohës së shlyerjes së saj. Sa I takon aplikimit, bizneset duhet paraqesin kërkesat për kredi pranë bankave jo më vonë se 30 ditë nga data e nënshkrimit të marrëveshjes së garancisë. Garancia shtetërore huas me bankat e nivelit të dytë për pagat ka vlerën e 11 miliard lekëve. Megjithatë, numri I testimeve ka vazhduar të jetë një temë debati mes opozitës dhe qeverisë. Demokratët kanë ngulur këmbë se duhet të rritet numri I personave të dyshuar të cilët testohen për COVID-19. Qeveria vazhdon me të njëjtën përgjigje, janë specialistët që vendosin jo politika. Opozita dhe kryeministri janë përplasur sërish në deklarata publike për numrin e të testuarve për COVID-19. Përmes Mirela Tabakut, antare e grupit të punës në Partinë Demokratike për situatën e COVID, opozita I kërkoi qeverisë të lejojë ekspertët të kryejnë testim më të zgjeruar për koronavirusin. Sipas saj, mbyllja në shtëpi nuk do të ketë më vlerë nëse nuk dihet se kush është I prekur nga virusi. Qeveria duhet të ketë një strategji të qartë, të jetë transparente, jo vetëm për rritjen e numrit të testimeve, por dhe për llojin e testeve të përdorura, zgjerimin e kategorive të personave që do t'i kryen këto teste, bazuar kjo plotësisht në udhëzuesit e Organizatës Botërore Shëndetësisë
Nuk vonoi përgjigjja e kryeministrit Edi Rama, i cili thotë se është komiteti teknik i ekspertëve që përcakton testet dhe qeveria po zbaton sipas tij këshillat e këtij komiteti. A mund dhe dikush t'i thot PD-s se qeveria nuk vendos sa teste bëhen a nuk bëhen? Aq më pak qeveria mund të marrë mendjen e PD-s për këtë punë. Strategjinë e testeve bën komiteti teknik i ekspertëve dhe pik. Qeveria zbaton ato që vendos komiteti dhe pik. PD-ja fut kot. Pik. Qeveria shqiptare ka porositur 30.000 teste të reja, një pjesë të cilave do të financohen nga USAID. Kreu i opozitës, Lulzim Basha, shprehu falënderim për ndihmën financiare të SBA-s, e cila sipas tij do t'i mundsojë sistemit shëndetësor 30.000 kite testimi të domosdoshme në këtë betejë. Edhe kryeministri Rama u shpreh i lumtur për reagimin pozitiv të SBA-s për të adresuar ndihmën bujare në funksion të stokut të testeve. Megjithatë, ai thekson se kjo nuk do të thotë se numri i testeve që bëhen kushtëzohen nga stoku, por veprohet sipas këshillave të Komitetit Teknik të Ekspertëve. Pas debatit mes mazhorancës dhe opozitës për numrin e pak të testeve ka reaguar Komiteti Teknik i Ekspertëve. Komiteti sqaron se nuk do të shtojë numrin e të testuarve, pasi strategjia e zbatuar deri më tani për Shqipërinë ka funksionuar. Komiteti Teknik i Ekspertëve ka ndërhyrë në debatin politik për numrin e testeve për COVID-19, duke i dalë në mbështetje qeverisë dhe duke njoftuar se nuk ka ndërmend të ndryshojë strategji dhe të shtojë numrin e të testuarve siç po kërkon opozita. Përmes një deklarate, ky komitet thotë se debati mbi sasinë e testeve që kryen është një debat që vazhdon të zhvillohet në mbar botën, por strategjia që është zgjedhur deri më tani për Shqipërinë ka funksionuar. Përgjegjësia e Komitetit Teknik të Ekspertëve është që të zbatojë një strategji të mirë përcaktuar, e cila synon të identifikojë rastet, të ndjekë dhe të ndërpresë zinxhirin e transmetimit të infeksionit. Një strategji që duke u nisur nga konstatimet dhe rezultatet e deri më sotme, nuk gjejmë arsye për ta rikonsideruar. Komiteti Teknik i Ekspertëve vlerëson se masat e marra nga autoritetet shqiptare kanë qenë teje të dobishme dhe kanë patur efekte pozitive, dhe nënvizon se duhet bërë kujdes maksimal që të mos zhbohen prej lehtësimeve që mund të rezultojnë të parakoshme. Komiteti Teknik i Ekspertëve vlerëson se në kushtet e krijuara prej masave shtrënguese, puna hetimore në terren dhe rezultatet e saj kanë qenë optimale deri në këto momente. Edhe për këtë arsye, Komiteti Teknik i Ekspertëve nuk sheh asnjë arsye për të rikonsideruar planin ton të paracaktuar strategjik. Komiteti Teknik i Ekspertëve nisi të funksionojë që me shtimin e rasteve në Itali mëshinje dhe që për asaj kohe po asiston qeverinë shqiptare në hartimin dhe zbatimin e strategjisë që duhet ndjekur për të penguar përhapjen e COVID-19 në vendin tonë. Shohim edhe njëherë përditësimin që vjen nga Italia, ku janë shënuar 604 viktima në 24 orët e fundit, duke shënuar një rënje të lehtë të vdekshmërisë. Ndërkohë pandemia ka vijuar të godas sistemin shëndetësor në Itali, ku së fundmi kanë humbur jetën 5 mjekë. 604 persona humbën jetën në 24 orët e fundit në Itali për shkak të pandemisë së koronavirusit. Shifra është pak më e ulët se ditët e kaluara, ndërsa në total COVID-19 u ka marrë jetën më shumë se 15.000 vetëve. 3.000 ishin rastet e reja me një total prej 135.000 të infektuarish, sipas dhënave të raportuara çdo ditë nga mbrojtja civile. Ndërkohë pandemia vijon të godasë rënd sistemin e shëndetësisë në Itali. 5 mjek humbën jetën gjatë orëve të fundit, ndërsa në total janë 94 viktima mes personelit shëndetësor. I lartë mbetet dhe bilanci të infektuarve në këtë sektor në mbi 6.000 të tillë. Vetflimi për të shpëtuar pacientët është vlerësuar nga presidenti italian Sergio Mattarella, i cili u dërgoi një mesazh falënderues bluzave të bardha në ditën botërore të shëndetit. Mirënjohje për infermierët në linjën e parë, si dhe për mjekët, asistentët dhe studiuesit. I kemi parë të punojnë deri në pikën e fundit të fuqisë së tyre për të shpëtuar jetë njerëzore dhe shumë prej tyre e kanë paguar me jetë. Ndërkohë në Bergamo është hapur edhe spitali që u ndërtua për 10 ditë, në të cilin do të punojnë doktor italian dhe rus. Në disa pamje të publikuara nga Ministria e Mbrojtjes së Kremlinit, shikohen specialistë të gatshëm për të trajtuar pacientët e infektuar me koronavirus. Kohë më parë, Rusia dërgoi doktor, infermier dhe pajisje mjekësore në ndihmë të Italisë në një operacion të cilin Moska e ka emërtuar me dashuri nga Rusia. Ndërkaq, qeveria nuk harron dhe impaktin e rënd në ekonomi.
Kryeministri Giuseppe Conte prezantoi një plan ndihme prej 400 miliardë eurosh për biznesin e madh dhe të vogël, si dhe një sër masash lehtësuese fiskale, sa i përket rihapjes së ekonomisë dhe vendit. Ekspertët këshillojnë që kjo të ndodhë vetëm pasi rreziku i lartë i pandemisë të ketë kaluar. Tenori kosovar Ram Lahaj dhe sopranoja Inva Mula, dy krenari tonat kombëtare, përdorën talentet e tyre të latashme dhe superfuqinë e zërit për të na dhënë mesazhin e rëndësishëm të këtyre ditëve, më saktë të vetmin, të bëjmë durim e të qëndrojmë në shtëpi, unë, ju, për hir të jetëve tona. Në mes informacionesh ka vend edhe përcatingu i shtendosës, ndaj u njoftoj t'i dëgjojmë për pak sekonda. E ky është momenti më i mirë për pasur referencë modele suksesi të paktën të momentit. Referencë suksesi në kohë pandemie ka rezultuar në ditët e fundit Gjermania, kampione e testimeve dhe ndër të vetmet shtete europiane e cila ka arritur të mbajë nën kontroll sipas parashikimeve paraprake të prekurit, duke ofruar shërbim, madje ka pasur sukses të shtyjë dhe intervalin e 2 fishimit të infektuarve, duke dhënë idenë se çdo pacient, cila do qoftë mosha apo gjendja e tij shëndetësore, ka të drejtën e marrjes së shërbimit. Por më qartë, mbrëmjen e sotme na e bën panoramën gjermane të pandemisë një tjetër bluzë e bardhë shqiptare, me kontribut të një ore shumë të çmuar në Stuttgart të Gjermanisë, zoti Gens Kelmendi, të cilin e mirëpresim. Mirëmbrëma dhe mirë se vini. Me sa kuptova, pyetja ishte se si modeli gjerman po funksionon më së miri në Evropë. Po. Krejtësisht e vërtet, sepse ky është kurioziteti i këtyre momenteve, po i referohemi si një model suksesi për menaxhimin e mirë të pandemisë, megjithatë ju jeni në balë të kësaj lufte, si qëndron e vërteta? Është vërtet, mi po këtu kemi bëjmë me një sistem perfeksionetësor i cili është ndërtuar me vite.
dhe një koordinim i mirë mes institucioneve shëndetësore të nivelit lokal dhe qendror, si dhe besoj që momenti më e rëndësishëm ishte sepse në kohët e duhur janë marrë masat e duhura. Prandaj duke i shtuar kësaj edhe se kapaciteti i institucioneve shëndetësore në Gjermani është i jashtëzakonshëm, atëherë ne nuk kemi fare probleme me COVID-19. Pra, fare probleme dhe do doja të kishim të evidentuar në shifra, të pakta në qoftë se flasim për vendin ku ju shërbeni, për Stuttgartin, cilat janë shifrat e përdisuara që na vinë prej ande dhe në raport me projeksionet e para të qeverisë gjermane, si u duken ato? Për momentin, ne kemi një ngarkesë të kapacitetit diku mes 20 dhe 25%. Domethënë nuk ka ndonjë ngushticë në përkujdesin ndaj pacientëve. Çak një pjesë e klinikave të Gjermanisë është duke pranuar pacientët prej Francës, prej Strasburgut dhe prej krajinave të Elzasit dhe Lorenës, sepse ne nuk e projektojmë këtë si problem kaq të madh. Gjithë pacientët të cilët ndodhen në stacion intensiv, për në stacionin e mushkrive, rrallë ndodh që prej tyre të përdoret respiratori. Kështu që kjo puna COVID-19 nuk duhet të dramatizohet ashtu siç po dramatizohet në Shqipëri dhe Kosovë. Pra, nuk duket kaq dramatike në menaxhimin e mirë që i bën Gjermania, apo nuk është kaq e rrezikshme dhe nuk e ka raportin kaq të lartë të vdekshmërisë sa ç'bëhet? Së pari duhet thuhet qartë sepse vdekshmëria ndaj për shkak të COVID-19 është shumë e ulët. Edhe po të lijë ky virus ta infekton të krejt popullsinë, do të kishim prej 5% të pacientëve që do të smureshin rand, vetëm 1% të letalitetit, të vdekshmërisë. Kurse nuk paqet një katastrofë për njerëzit e shëndosh. Asnjë pacient nuk ka vdekur te ne i cili nuk ka pasur ndonjë sëmundje të rëndë anësore. Ju lutem, 99.5% të njerëzve të cilët në shëndosh nuk e ka problem me COVID-19, është një ftohje e zakonshme dhe nuk duhet të dramatizohet. Pra, doktor, ju po më thoni se të gjithë pacientët të cilët në Gjermani kanë ndëruar jetë nga COVID-19 kanë pasur një sëmundje bashkëshoqëruese e cila ka agravuar gjendjen e tyre duke çuar deri në humbje jete. Pa përjashtim, edhe prej moshës 16 vjeç deri në moshën 80 vjeç. Ka personat që kanë për momentin kemoterapi ose personat që kanë supresion të imunitetit dhe pastaj vinë moshat të shtyra të cilat kanë sëmundje kronike dhe këta janë viktime zakonisht të COVID-19. Çak edhe pleqë që kanë moshën 80 vjet, 90 vjet, po të jenë shnosh, nuk paraqet ndonjë problem të jashtëzakonshëm. Doktor, ju po na thoni se nuk ka vend për alarm, megjithatë ju e dini që globin e kanë alarmuar raste modele referencash si Kina, e cila ishte origjina e virusit, për vazhduar me Italinë, Spanjën, sot edhe SBA-n, që kanë regjistrime të larta nëse flasim për numër viktimesh. Ne duhet ta kuptojmë natyrën e këtij virusi. Dhe ngjashmërinë ose dallimet mes virusit e COVID-19 dhe virusit e gripit. Zakonisht virusi i gripit për luftën e parë botërore 1918 ka shëtitur Evropën dhe diku në 60% e popullsisë janë të imunizuar. Prandaj dhe nuk ka epidemi të virusit, kurse ky virus duhet ta kalojë këtë fazë të zhvillimit, ne do të infektohemi diku në 60-70% të njerëzve të shëndosh dhe pastaj do të ketë mundësi dhe hapësirë për infeksione, për epidemi. Ne si rezultat i infeksionit me këtë virus do të ketë vdekje disa vite. Mirë, do të ketë epidemi, do të ketë vdekje masive. Pra, doktor, mund të qëndrojmë alternativës e cilën shkenca dhe mjekësia e ka diskutuar ditët e fundit. Në qoftë se 60 deri në 70% e popullatës preket dhe imunizohet, aty këputet zinxhiri transmetues duke ulur edhe rrezikshmërinë? Këputet zinxhiri i epidemisë, sepse 60-70% e popullsisë amortizojnë mundësinë e përhapjes së virusit tek tjerët. Dhe ne si 67 edhe po të kemi kontakt me ndonjë recidiv prej Filipinës ose prej Brazilit ose prej Argjentinës, pas 3-4 muajve, ne nuk e përhapim atutje atë virus. Mirë po, teoria e gjasa që një person i tillë ta kontaktojë një plak ose një jetë smutë shumë e vogël,
në vitin e kaluar ose këtë dimën në Gjermani ka vdekur 7.800 njerëz prej gripit. Kështu që këtë duhet kuptohet, nuk është me fjalë tjera mos ketë panik, domethënë nuk është ndaj telashe e madhe për Shqipërinë ose për Kosovën. Doktor, meqense Gjermania e ka mashtruar trajtimin e të prekurve me Covid, a mund të na thoni si trajtohen ata në Gjermani aktualisht? Zakonisht, pacientët të cilët janë multimorbid, të cilët kanë disa sëmundje dhe të cilët janë të rrezikuar për shkak sëmundje përcjellëse, mund të ose që COVID-19 të ngarkoj sistemin edhe me 2% ose 5% dhe pastaj ai pacient të varet prej oksigjenit, domethënë prej respiratorit. Mirë, po në princip pacientët që janë shosh nuk kanë nevojë për respirator ose mund ndodh për shembull se personi i cili është me një sëmundje defekt imunologjik që ne nuk e dimë, ka plot individ prej 100 banorëve, të cilët sillen si shëndosh, domethënë nëpër qytete dhe të cilët kanë një defekt të cilën ne nuk e njohim, të cilën ne nuk e kemi diagnostifikuar fare. Prandaj ata persona janë të rrezikuar. Kështu që mendoj që kjo panik është i panevojshëm dhe besoj që politika këtu në Gjermani ka vepruar drejt. Tani me 20 prill ne mendojmë seriozisht që këto masa të paksohen, do të kthehen një pjesë e biznesit dhe një pjesë e fëmijëve në shkolla prej kohës pas Pashkve. Doktor, ju më thatë se një pjesë e mirë të prekurve me COVID-19 në Gjermani nuk ka nevojë për frymarrje të intubuar aktualisht. Megjithatë, në një moment caktuar kur pandemia arriti në Gjermani dhe Gjermania po mobilizoi, ka qenë Instituti juaj i Shëndetit Publik i cili dha alarmin për respirator. Po teoria e gjasave që për njësi kohë, domethënë mbrana një javë, po të smushen edhe në Stuttgart, 3.000 pacient, ne kemi atë kapacitetin. Pacienti 3.001 do të ishte ndërtuar fati. Prandaj, aftësia e një sistemi shëndetësor dhe politik është menaxhimi që kjo energji e virusit, e cila është akumuluar dikun që të shkarkohet me doza të vogla, ashtu që ne kapacitetin shëndetësor të mos të ngarkojmë 100%, po për shembull 30 deri 50%. Dhe kjo është e mundën, prandaj edhe shoqëria në Shqipëri, edhe në Gjermani, po edhe në Kosovë, duhet ngadalë t'i hap mundësi, t'i hap shkollat, t'i hapin domethënë biznesin dhe të vazhdojnë jetën. Zoti Kelmendi, por si duhet bëhet kjo? Disa rregullave bazë besoj se duhet ju përmbahemi dhe ju keni një sugjerim për këtë, ndonse po propozoni që tashmë duhet i rikthehemi gradualisht normalitetit dhe pandemia nuk ka këtë nivel rrezikshmërie për të cilën ne po flasim prej të paktën 5 javësh. Padyshim, aftësia e një sistemi shëndetësor është që testohet. Tani duhet që testohen njerëzit të cilët kanë simptoma dhe ne në Gjermani së shpejti do të fillojmë të testojmë edhe personat të cilët që mund ta kenë kaluar këtë infekcion dhe pastaj ne ata persona që do të konstatojnë si pozitiv, ne do t'i lajmë lirë. Kështu që domethënë aftësia e një sistemi është që konstatohet shkalla për hapjes së infeksionit, e cila mund të jetë 10, 20, 30, 40% ose 60%, dhe pastaj në pajtim me këto informacione duhet me ngadalë të hapet edhe shkolla, edhe ekonomia, edhe funksionojeta. Dim një shifër të përgjithshëm të testimeve, ndaj e kemi cilësuar Gjermanin kampione 400.000 testime mesatarisht në një ditë. Nëse flasim për Stuttgartin, sa bëhen në intervalin e 24 orëve? Këtu janë disa qendra të cilat kanë kapacitetin e kanë të madh dhe unë besoj që diku rreth 70% e kapacitetit të qendrave në Baden-Württemberg, në Stuttgart janë të ngarkuara me këtë punë. Nuk po supozojmë që këtu ka kapacitet ndoshta deri në 10.000 testime në ditë. Mirë po nuk ka nevojë për as testime. Pra, kjo është nevoja që kemi për momentin dhe mesazhi juaj është sensibilizohemi dhe gradualisht rikthehemi normalitetit pa panik për Covidin, por me kujdes besoj. Është çështje e ekspertëve shëndetësorë dhe e politikës, të cilët duhet të ulen bashkë dhe të bëjnë vlerësimin se sa ka kapacitetin shëndetësor Shqipëria, sa është numri i respiratorëve, sa kemi mundësi brenda njësisë kohës, një javë ose një muaj që të trajtojmë, që dimensioni human
të mos shkelet prej mjekëve ose prej politikës, dhe në pajtim me këtë informacion, me nga dalë duhet hapit jeta, sepse COVID-19 nuk paraqet rrezik të jashtëzakonshëm për jetën e njerit, cili është i shëndosh normalisht. Unë mund të them drejtën se gjithë pacientët se cilë kanë vdekur këtu, të gjithë kanë pasur smundje të rënda plotësuese. Nuk ka pacient i cili me parametra vital, shëndetësor, që nuk ka ose ndonjë imunosupresion i msheft që ne nuk e kemi konstatuar kur, dhe mendoj që duhet të relaksohemi, domosdoshmë shoqëri, ne duhet të kthehemi jetës. Unë besoj që jeta ka përparësi para vdekjes. Prandaj me gjithë dimensioni humanist, ne duhet të kalkulojmë një përqindje të vogël, ndoshta të fatit keq, të njerëzve të cilët i dojmë shumë, mirë po jeta duhet të ringjallet dhe të vazhdojmë përpara. Për kalkulime flasin gjermanët, megjithatë unë ju falenderoj për mesazhin inkurajues. Faleminderit edhe që gjetët pak minuta për këtë prononcim edhe pse në orë të vonë. Doktor, faleminderit dhe për kontributin që po jepni atje. Ju uroj shëndet juve dhe familjes dhe t'jeni mirë. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi, mirupafshim. Të nderuar shikues, me këtë bisedë nga Gjermania ne kemi mbërritur në fund të ditarit special të mbrëmjes së sotme. Ju falenderoj për vëmendjen e treguar. Bashkë ndajemi këtu për sot, natën e mirë dhe shëndet.